përshëndetje, përshëndetje, jemi përsëri këtu, përsëri në Zodiac Oracle, si çdo javë, këtu besnik në parashikimet e javës për shenjën tuaj e dashur shenjë e dashit, që sigurisht fyroj një javë shumë të mbarë, por dhe një muaj të mbarë gjithashtu, edhe pse me një eklips të diellit, diku aty nga data, jo diku aty, po në datën 2. Sido që të jetë, po ju uroj një javë sa më të mbarë, një muaj dhe më të mbarë akoma, dhe nisim direkt me parashikimet për javën tuaj. Atëre, e hëna, dita e hënë vjen me një farë, si të thuash, ndërgjegjësimi të asaj qka keni kaluar deri më tani. Pra duket sikur është një ditë e para një për të marrë përgjegjësi shumë të mëdha, do të thonë është ditë shumë e rëndësishme për të biseduar për gjëra të mëdha, të rëndësishme për të shprehur mendimin tuaj, për të treguar të tjerëve se nuk mund t'ju marrin lehtë, se keni dhe ju personalitetin tuaj, se keni dhe ju përjetimet tuaja, por mbi të gjitha jeni mjaftueshëm matur sa që të dini se çfarë ju bëhet dhe çfarë është më rëndësishmja për ju për të ardhmen tuaj dhe për vazhdimësinë tuaj, sidomos në çështje ekonomiko-financiare dhe karriere. Kështu që, duke i vënë pikat mbi i, le të themi ditën e hënë, duke folur troç, dhe jo vetëm troç, por edhe me argumenta, si më do themi, duke mbrojtur interesat tuaja me argumenta përkatëse, atëre duket sikur i hapni vetes tuaj dyert për sukses të mëtejshëm. Pra, dita e hënë favorizon edhe njerë po e them, çfarë do gjë ka të bëj me bisedat rëndësishme, çfarë do gjë ka të bëj me ndaj pozicionin tim, do me thë ndaj ato qasjet e mija, mbroj interesat e mija, së do mos ekonomiko-financiare dhe çështje karriere, dhe çdo gjë duket se ju shkon mirë. Në qoftë se do ju bëhet një ofertë, pune, apo në qoftë se do jepet mundësia të zgjidhni një problem shteti, qurit me shtetin, atëherë mos e çoni dëm, domethënë mos i zvarisni gjërat nesër, thjesht kapni mundësinë edhe bëni maksimumin tuaj, pra përfitoni në maksimum. Për sa i përket ditës së po, sigurisht dita e martë, këtu marrim lajme që nuk është se na pëlqejnë edhe aq shumë. Kjo mund të jetë, kjo ju prek në të gjitha fushat e jetës tuaj. Në një marrëdhënie në çift ku mund të kemi kontradikta ose tjetri varet se çfarë ju komunikon ose varet çfarë merrni vesh në lidhje me personin që keni në krah, sidomos ju që jeni në marrëdhënie problematike, duket se zgjidhjet ose nuk ju pëlqejnë ose mënyra se si tjetri po pozicionohet për të marrë vendime apo për të dhënë zgjidhje situatës, nuk do ju pëlqej as pak. Është momenti ku në marrëdhënie pune, karriere, çështje pune dhe karriere, duket sikur gjërat nuk ju shkojnë siç doni ju, madje po ju trysnojnë të pranoni gjëra të cilat nuk doni të pranoni, përgjegjësi që s'doni të pranoni. Pra, janë situata të cilat ju vënë para përgjegjësive, por edhe ju prishin ditën, nëse mund ta themi kështu, nuk do zgjasin gjatë, por sido që të jetë, ju aprishin që ka të humorin e ditës apo jo. Por nuk është vetëm kaq, është momenti ku sado të vogla mund të duken këto gjëra, sado të parëndësishme mund të duken, po kuptoni që nuk mbarojnë aty. Do me thënë, në qëse nuk pozicionoheni, në qëse nuk i qartësoni apo sjaroni në atë moment, atëre do vazhdoj situata, do përshkallëzoj dhe do bëhet dhe më keq akoma. Kështu që të paktën, për çfarë dëllogje e merë një vesh, për çfarë dëllogje ju komunikohet, për çfarë dëllogje ju propozohet apo kërkohet, nëse nuk ju pëlqen, tregojeni që në fillim, sepse tash, se si vete, pastaj më tutje. Përsa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë të paktën favorizon marrëdhënien në çift, ose të paktën ju ndihmon juve që ende s'keni gjetur dikë, të gjeni atë personin që me sa duket do ecni mirë prej këteje në vazhdim, por edhe ju që jeni në marrëdhënie thash problematike, keni mundësinë të zgjidhni këto lloj probleme. Sidomos ju që jeni meshkuj e keni në dorë zgjidhjen e situatës, ju që jeni femra, uroj që ky të jetë i duri dhe të mund t'ju sistemoj disi, ose të mund të sistemoj problemin që keni. Si të jetë person ekzistues në jetën tuaj, të jeni marrëdhënie shumë vjeçare, ashtu si kusht të jetë diçka e re, si shtash. Ju që jeni meshkuj, keni mundësi tani të bëni si ta doni të ardhmen tuaj, do me thonë, ju vendosni. Varet çdo gjë nga ju, duke qenë se dita e mërkurë përkon me eklips diellor, që do të thotë ecuria juaj prej këtij në vazhdim, sidomos në marrëdhënie me të tjerët, atëre të shohim se si duhet shfrytëzoni këtë gjë. Çfarë nuk ju duhet merr fund, ajo çka e keni testuar në kohë dhe ka rezistuar jetën tuaj, do qëndroj. Atëre, vazhdoj me ditën e enjte. Po, dita e enjte është ajo normale, kështu jeni dhe vetë. Energji e pashtërueshme, energji e pastër. Shumë prej jush, sidomos ato 3 vitet e gjysmë të fundit, jeni detyruar të asimiloheni çiksi tepër me
personat që ju rrethojnë, me ambientin që ju rrethon, pune, familje, shoqërie, dashurie me radhë, duke haruar se kush jeni në të vërtetë. Dhe duket se keni bërë një kompromis që nxjerr jashtë natyrës tuaj, të tipit përshtatet më shumë nga ç'duhet ndoshta, dhe që të jemi i pëlqyeshëm, e pëlqyeshme, i pranueshëm, e pranueshme nga shoqëria dhe çfarëdo lloj gjëje numërova më sipër, atëherë haroj veten time ose shtirem. Tani, sido që të jetë ditën e njëjtë, unë do i thosha jini vetvetja, është mirë, sidomos për personat që takoni tani të rinj, sidomos për çështje të reja që dalin në jetën tuaj, për një ambient të ri pune ku do shkoni, të tregoni atë çka jeni si personalitet që në fillim. Nuk po them të jeni agresiv, nuk po them të jeni impulsiv, as nuk po them të jeni arrogant, por sido që të jetë, jeni vetvetja. Pse? Sepse sa më shumë të shtireni, sa më shumë të jepni përshtypjen e diçka që nuk jeni, aq më shumë do të rrisnoni në fund të tregoni atë çka realisht jeni, dhe kjo nuk do të dalë pastaj mirë, do ju dalin ato forma që ju thash. Kështu që përshtypja e parë le të jetë ju dhe vetvetja juaj. Besoni, shumë herë më shumë kanë për t'ju respektuar të tjerët dhe shumë herë më shumë kanë për të kuptuar se kush jeni, dhe nuk ju bjen më qafë më vonë, këtë që dua të them. Dhe mbi tek e premtja është dita ku po, sigurisht që harrova të thosha, kjo ky eklips diellor sjell në jetën tuaj dhe persona nga e kaluara plot. Dhe nëse këta persona, këta individ me të cilët keni bashkëpunuar ose keni bashkëjetuar ose thjesht kanë qenë në jetën tuaj për një farë periudhe të caktuar, rikthehen, ashtu sikur se po e shohim këtu, kanë me vete dhe vesin, domethënë ju tundojnë, nuk janë individ me të cilët keni kaluar mirë, kanë qenë individ që ju kanë bërë të vuani. Kështu që bëni kujdes, bëni kujdes, të mos e bësoni përsëri. Nëse duhet të kthehen, le të kthehen, por le të jetë e fundit. Do thënë tregojuani derën, rrugën një herë mirë. Mos i toleroni më t'ju bëjnë të vuani, dhe besomëni në këtë proces shumë persona që kanë për t'u kthyer, janë persona me të cilët mund të keni thënë edhe unë me këtë person më kurr. Kështu që bëni kujdes, kaq po ju them. Besi kthehet, ama është momenti që të përballeni me veset tuaja, çfarë do lloj vesesh qofshin ato, dhe ta mbyllni aty. Ju që do e keni forcën ta bëni, bravo do ju qoftë. Kështu do ta themi për ditën e premte. Përsa i përket ditës së shtun, dita e shtun, çka e mbani në mendje, e dua këtë person, po çfarë do bëj me këtë person, po të isha me këtë person, po dilni more si burrat aty në shesh të burrave dhe thoni çka keni për të thënë. Atëre, këtu përballemi me ato çka keni në mendje. Nuk mjafton thjesht ta kesh dikën në mendje, ikën jeta kot ashtu, domethënë më mirë përballu. Më mirë shpreh atë çka ke për të shprehur, dhe nëse bëhet okay, nëse s'bëhet ai mirupafshim. E njëjta gjë vlen për femrat, domethënë këtu duhet të kuptoni një gjë. Ju mendon, nuk është mjaftueshëm goca. Domethënë çështja është që tani është mashkull o vlla. Mashkulli e merr iniciativën, nuk e merr femra. Kështu që nëse ju lidh puna me këtë individ dhe është i tillë, për mua nuk ja vlen. Vazhdoni përpara. Ju që jeni meshkull mos u mbisni kohë, sepse e njëjta gjë vlen edhe për ju. Përsa i përket ditës së diel, pastaj dita e diel është dita ku uroj sinqerisht të merrni atë lajm që po shumë prisni, atë mesazh që mezi po e, domethënë, prisni të ardhjen e këtij mesazhi, domethënë mund të jetë çfarë do gjëje, mund të jetë që nga një kërkesë ju aprovohet, që nga një, si thuaç, kërkesë që kishit bërë juve vetë, që nga mesazhi që ju dërgon dikush me sqarime apo me deklarata apo me kërkesa, çfarë do gjërash qofshin, është një mesazh i cili mbart ose po mi thash pikërisht atë lloj informacioni ose atë lloj zgjidhje që prej kaq shumë kohësh po prisnit. Në rregull, kështu që ju takon juve pastaj, t'jepni miratimin tuaj dhe vazhdoni apo nuk vazhdoni, apo miratoni apo nuk miratoni, apo doni apo nuk doni, është punë për ju. Por e diela ka të tilla gjëra, domethënë. Përshëndetje, përshëndetje dhe njëherë nga Zodiac Oracle, jemi përsëri këtu, si çdo javë, të përpikt. Me ca diferenca, okej, okay, her pasere, njerëz jemi, por si do që të jetë, ja ku jemi përsëri, jemi këtu për të analizuar edhe njëherë javën për shenjën tuaj, t'juroj javë të mbarë, t'juroj një muaj të mbarë, dhe nisim direkt me parashikimet për shenjën tuaj, shenjën demit. Atëherë, e hëna. E hëna është një ditë që shumë prej jush ndjeni se po stabilizoheni në përditshmërinë tuaj, në ambientin e punës, në jetën tuaj, në vijat të përgjithshme, dhe sidomos kjo vlen për ju që keni kaluar peripecira nga më të ndryshmet, sidomos këto 7 vitet e fundit, po ka 7 vitet janë më shumë, po nejse këto 7 vitet e fundit, dhe më në fund, po ndjeni me anë të bisedave që do bëni ditën e hën, me anë të propozimeve apo ofertave që ju komunikohen, ose thjesht duke parë realitetin se ku ndodheni aktualisht,
të ndjeni më në fund të stabilizuar, ose se po ja dilni më në fund të vini përsëri jetën në shinat e veta. Kështu që po, është momenti ku ndjeni të tillë dhe të tilla situata sjell dhe dita e hënë, ku përmes një propozimi pune, përmes një njohje të re, përmes një iniciative që ndërmerrni edhe vetë, duket se gjërat po i shkojnë për mirë. Pra stabilizohet situata ditën e hënë, nëse kanë qenë në bisedime sipër për një punë të caktuar apo një marrëdhënie të caktuar, për çfarë do të gjëra shohshin, duket se po marrin drejtim këto si këto gjëra, këto çështje. Përse i përket ditës së martë, dita e martë ju tregon se thash jeni në procese sipër, po stabilizoheni thash. Tani për ato objektivat tuaja të mëdha, për ato realizimet tuaja të mëdha, për ato ëndrat që keni apo një objektivi që synimi që keni vënë vetes tuaj, realizimi vjen pas 2 muajsh e gjysëm. Ditë ju them vetëm kaq. Pra edhe një herë, për çfarë do gjë do bisedoni, për çfarë do gjë do rishikoni, për çfarë do gjë do jeni ju vetë iniciatorët e kësaj gjëje ditën e martë. Kjo gjë sigurisht që ka rezultat pozitiv, por do ta shihni këtë rezultat pas 2 muajsh e gjysëm. Pra nis ditën e martë, ama do ket rezultat ose do shikoni rezultatin pas 2 muajsh e gjysëm. Tani për sa i përket ditës së mërkurë, po sigurisht ditën e mërkurë jo mbron interesat tuaja, por super mbrojn interesat tuaja. Do shfaqen probleme nga e kaluara, probleme që ju lëndojnë, ju vrasin, ju shkatërrojnë psikologjikisht. Dhe zakonisht janë ato lloj problemesh të cilat mendojmë se i kemi nhequr qafe, i kemi sqaruar, sidomos në një marrëdhënie në çift, në një bashkëpunim, në marrëdhënie motra vëllezër, në marrëdhënie familjare. Okej, dhe këtu kuptoni që jo, nuk ka kaluar, janë ende aty, duhet ende të bini siç e kiçi mbi kokë dhe t'i zgjidhni më në fund. Tani me çfarë mund të përballeni ditën e mërkurë? Kujdes me çështje shëndetësore që me sa duket nuk janë të përfunduara, duket se po rikthehen, dhe kjo për shkak se ju nuk keni qenë mjaftueshëm të kujdesshëm me shëndetin tuaj, dhe zakonisht to janë sëmundje psikosomatike dhe të cilat zgjasin në kohë. Okej? Okay? Një kjo. Pastaj kujdes ekonomin, financat, mund të keni të bëni me humbje të cilat nuk është e repar që po i shifni, mund të zbuloni se ka individ që po ju vjedhin, ose mund të ketë individ që ju shkatërojnë psikologjikisht, do me thënë, si do që të jetë tash, janë probleme të cilat duen zgjidhur, dhe po burojnë në të kaluar, kujdes gabime që mund të bëni dhe ju së mos me ekonomi dhe me financa, sepse ju shkakton probleme, dhe në familje zgjidhni gjërat, mos i lini më, t'i zvarisni deri në fund. Tani, për sa i përket dhe dashuria vlen e njëjta gjë, do të thotë keni të bëni me persona që ju vjedhin energjit. Kjo është ideja. Tani, për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku shumë prej jush mund të keni fatin e mirë të kësaj jete të gjeni shpirtin tuaj binjak ose më në fund të kuptoni pas shumë peripecira që keni kaluar me një person, pas shumë vështirësive që keni kaluar me një person që e keni aktualisht në jetën tuaj se ky ishte personi i jetës tuaj dhe e keni gjetur edhe bravo ju qoftë. Për ju që ende nuk ndodheni në këto kushte, duket se dita e enjte ju sjell pikërisht të lloj fati në jetën tuaj. Tani kjo mund të vinë në shumë mënyra të ndryshme, ha? Në dashuri po vlen kjo gjë, po vlen edhe në marrëdhënie prind-fëmijë, për ju që mund të bëheni prindër dhe të vinë fëmijë në jetën tuaj në atë ditë, keni parasysh do keni këtë lloj lidhje me njëri tjetrin. Dhe në marrëdhënie familjare mund të zbuloni se me një prej fëmijëve tuaj, prindërve, nuk e se çfarë, keni këtë lloj marrëdhënie, e njëjta gjë të përbashkëpunime. Pra jo me se zbën e thënë të jetë në aspektin profesional, që më fali, personal, me thënë, në dashurin. Shkojmë tek e premtja. E premtja është dita ku krijojeni një jetën tuaj si të doni ju. Për ditën e premtja do ju thosha nga darka si do mos, por nuk mund të apriashtoj gjithë ditën, varet, mund të keni një punë që u lidh me aktivitete shoqërore, ose me aktivitete artistike, që në fillimet e veta, varet se me çfarë do të jeni të angazhuar se cili, si do që të jetë arti është pjesë e pandash me jetës tuaj, se do jetë përmes një tash ekspozite që do shkoni, se do të jetë përmes një nuk e di, aktiviteti artistik që do bëni pjesë, se do dilni në darkë, do argëtoheni në tingut e muzikës, të një pjesë teatrale, nuk e di, ju e dini, por sido që të jetë, kështu ka për të qenë dita e premte dhe, për nga aspekti psikosocial, psikole të themi më tepër, atëre çfarë kuptoni? Kuptoni se jeni ju mjeshtrit e jetës tuaj, jeni ju ata të cilët e reguloni, sistemoni, organizoni dhe përjetoni atë si të doni ju. Jeta është një vepër arti dhe ju kuptoni se artisti jeni ju me vetë. Ka shkam për të thënë, përsa i përket pjesës më filozofike, të ditës së premte.
aspektit më filozofik. Tani, përse i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku nuk do doni të dilni shumë, doni të rini në shtëpi, do madje aq shumë do shijoni atë katër muret e shtëpisë time. Madje nëse do keni mundësi të takoni dhe persona që keni kopa i parë, motra, vëllezër, persona të dashur shumë që i konsideroni familjen tuaj, miq të vyer, që mund t'i prisni në ambientin tuaj familjar, besomuni aq mirë keni për të kaluar saqë do duket sikur është ta më e shpreja për tila momente ja blenë të jetosh. Gjithashtu në qofë se keni pas problemet të caktuara, ose jeni ende në të shqetësuar për zidin e problemeve të caktuara, atëre zidja gjendet ose ju jepet nga personat e familjes, ta që duan më tepër. Gjithashtu është dita ku edhe mund të diskutoni për një çështje familjare, pronash, ose ekonomi financash, ose gjëra të tjilla, do me thëmë, po që prapë ju ecin për mirë. Mund të jeni duke përjetuar edhe një, ose duke pasur një drek familjare në ditën e shtunë, si ditë e shtunë që është. Edhe, përsa, i përket ditës së diel, ditën e diel kuptoni, o, me të vërtet do shkoni, do udhëtoni diku, nuk po theme se zbën duhet jetë i largë të cilutin, po dhe asë nuk mund të apërjashtoj, pra dita e diel ju gjenë në udhëtim, pjesë më të madhe prej jush, ose ju gjenë fitime shumë të mëdha në qofë se jeni si përmarës ose jeni në botën e biznesit, të turizmit, të tregtisë, e gjërave të tilla, duket se çdo gjë ju del me shumë fitim. Por ju të gjithë që s'keni lidhje fare me këto gjëra që po ju them, atëherë është ditë ku po eksploroni mundësi të reja fitimi, dhe përfitimi dhe po ju hapen horizonte të reja para syve se si mund të zhvilloheni shpirtërisht, ekonomiko-financiarisht, të gjitha këto së bashku, profesionalisht, dhe po nis një rrugë e re, një jetë e re drejt një së ardhmeje që as vetë nuk e keni idenë se ku po ju çon, e cila duket shumë e trazuar madje në fillim edhe pa qartë, por që besoni ju çon një destinacion që nuk as të quhet ndryshe veç se destinacioni i jetës tuaj. Shumë bukur mbyllet, më pëlqen dita e diel. Shëndetje për shëndetje nga Zodiac Oracle dhe ja ku jemi në parashikimet si gjithmonë të javës për shenjën tuaj. Jemi në një javë të re, jemi në një muaj të ri, pak më vonë, po çon si ka, jemi në një muaj të ri, ka filluar energjia dhe vepron me një hën, me një diell, eklips në shenjën e Peshores, sido që të jetë, këto do i shikojmë analitikisht në parashikimet e muaj. Do t'ju uroj një javë sa më të mbarë dhe një muaj të mbarë gjithashtu. Besomëni kur ju them që nga ky diell eklips në shenjën tuaj dilni shumë të fituar. Kjo besoj është mirë apo jo? Dhe ku? Në realizimin e ëndrave tuaja, aspiratave tuaja, qëllimeve tuaja, individualitetit tuaj, e merat, e merat. Nëse, vazhdojmë. Vazhdojmë dhe themi se. Dita e hën, wow, e pra, kur them unë, e di se çfarë them. Atëherë këtu kujdes ditën e hën, ju jepet një mundësi që një herë të vjen jetë. Kur them një herë të vjen jetë, një herë të vjen jetë. Përjashton një shtatzani që o thjesht meni vesh se është duke ardhë, ose ka ardhë, dhe është e realizueshme, si ta themi, përjashto ardhje në një fëmije konkretisht në jetën tuaj, po që shiko nuk ka që një çështje ka që letë, sepse i bje keni bëjtur goxha për të ardhur këtë gjën, po që nejse përjashto këtë pjesë që është mrekullim vete, për ju që e keni vuajtur dhe më në fund do e keni, gjithë pjesa tjetër është dora e Zotit, që do të thot nga një nga një aplikim pune që mund ta keni bërë juve vetë dhe fakti që pranojeni në atë vend pune, nga një ofertë që mund të bëhet, nga një propozim që mund të bëhet, nga çfarëdo lloj gjëje qoftë është dora e Zotit ditën e hënë, kujdes. Çfarëdo lloj gjëje që vjen në jetën tuaj nuk e refuzojmë, nuk e largojmë, e mirëpresim dhe themi shqyr o Zot faleminderit se besomëni. Në qoftë se nuk ju ecën për mirë, fajin e keni juve vetë. Universi ju ka sjell atë çka keni dashur të manifestoni prej kohësh. Mundoni ta mbani në jetën tuaj. Ka që rëndësishme është dita e hënë, më shumë se ka që të kërkosh. E të nuk ka dhe kuptim. Atere, përse i përket ditës së martë, mund të jetë shumë gjëra jo, mund të jetë dokument që me zje prisë. Qëfar do që e qoftë është nuk e di, është dore Zotit, si kur se thash. Përse i përket ditës së martë, shumë prej jush ndjeni nevojën për të larguar, për të shkëputur, për të udhëtuar diku, për të qetësuar trut, për të mos u marrë më me situata persona që ju acarojnë, ju nervozojnë, ju sjellin në limitet tuaja. Shumë prej jush mund të kërkoni një
Mund të kërkoni pak kohë të mendoni se çfarë do bëni më tej me jetën tuaj, me një marrëdhënie në çift, me një çështje pune, me gjëra të tilla, por që sado që të jetë dita e marrë si ndryshim në jetën tuaj, një ndryshim që nuk do zgjasësi përjetësisht, por sado që të jetë, ju jep kohën të mendoni se çfarë, cili do jetë hapi i radhës për ju. Pra shumë të shpërnguleni diku jashtë për 3 muaj, 6 muaj, nuk e di për të bërë një ndryshim. Shumë prej jush mund të nisni një punë që nuk është se do jetë do zgjasësi shumë, por sido që të jetë do ju krijoj idenë se çfarë doni të bëni më ande në vazhdim, dhe përsa i përket marrëdhënieve në çift, tu largoheni, seriozisht, tu kërkoni një mundësi për të reflektuar dhe për të parë se çfarë do bëni më tej. Tani, për ju që doni të udhëtoni, të shkoni diku, thashë, kjo gjë është e mundur, që edhe për qef, për të shkëputur, për të qartësuar mendimet tuaja dhe për të parë se çfarë do bëni prej ande në vazhdim me jetën tuaj. Përsa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita e vendimeve të mëdha, ose dita ku ju jepen, ju komunikohen vendimet të mëdha. Këtu o ju vendosni ta mbyllni me një marrëdhënie në çift, ose dikush vendos ta mbylli me ju për mos ju parë mërkurë suratin, nëse i keni rënë shumë më qafë, por është edhe dita ku përmes situatave që do të krijohen, që s'kan pëlqyer as pak të pëlqyeshme, një debat, një krisje, një çfarëdo lloj gjëje qoftë, një situatë së kaluar që duhet të përballeni me të ta zgjidhni, çfarëdo lloj gjëje qoftë, përfundon këtu. Domethënë këtu zakonisht mbyllet një periudhë 13 vjeçare, 10 vjeçare, diku aty ku të paktën nuk do përsëriten më situatat e asaj çka ka ndodhur deri më tani. Domethënë e kaluara mbetet një herë e mirë pas, sidomos sigurisht gjatë këtij procesi mund të jenë larguar dhe po dali shumë individ nga jeta juaj, por që nuk ka qenë një proces i lehtë, kjo gjë kuptohet, por sido që të jetë të paktën shpëtoni. Shpëtoni dhe prej këtej në vazhdim mund të jeni të qetë për atë çka ju pret. Në aspekt shtetëror, si themi çështje shtetërore, administrative, me radhë duket se merrni më në fund atë lajmin apo zgjidhjet ai problemi që keni pas, kjo vlen edhe për ambasada e gjëra të tilla, dhe përsa i përket një institucionit, ta thëmë burg, edhe këtu duket se ju komunikohet një lajm shumë i rëndësishëm, i cili do përcaktoj të armen tuaj prej këtej në vazhdim. Se si për mirë apo për keq, nuk e di, kjo varet se si ka situatën se cili prej jush. Po të paktën e keni të qartë se çfarë do ndodhi prej andej në vazhdim. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku nuk ka limit kreativiteti juaj. Çfarëdo gjë që vini në kokën tuaj mund ta bëni realitet. Është dita ku, e ke pashë kur themi guxo të imagjinosh, guxo të kërkosh, sepse në fund ajo gjë të vjen, po. Sidomos ju që jeni në botën krijuese, kreative, të artit, të modës, të, se thuash, çfarëdo gjë ka të bëjë me artistikën, me spektaklin, atëherë këtu duket se mund të keni një sukses jashtë mase shumë të rëndësishëm. Por dhe në qoftë se jeni duke u përballur me probleme të caktuara në jetën tuaj, në çift, në familje, në punë, duket se mendja ju nxjerr nga situata me ide të reja që do të keni, të cilat do mahnisin edhe të tjerët përreth jush. Pra ju angrën goxha ato vlerat. Por edhe ju duket se gjeni zgjidhje të kënaqshme për vazhdimsinë tuaj, këtej në vazhdim. Në fushat të caktuara nuk ka limitacion. Përsa i përket ditës së premte, ja ku jeni, dita e enjte, dita e premte janë ditë pa limit. Mund të arrini, mund të realizoni, mund të keni çfarëdo lloj suksesi të doni ju. Sidomos ju qeni studenta, nuk e di se çfarë sukses do të keni, ju qeni në botën e biznesit, nuk e di se me çfarë do investoni dhe do arrini kaq shumë sukses, po dhe në aspektin e dashurisë edhe aty nuk ju ecën keq. Sido që të jetë, janë pa limit këto ditë. Vijani ju emrin suksesit tuaj apo arritjeve tuaja, çdo gjë është e mundur. Të paktën të limituar apo ngërçe nga jashtë nuk do keni, ëh. Kjo është vetëm një gjë e qartë. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku nëse duhet një farë këshille e sinqert, okay, mund t'ua japi dikush, por kujdes sepse nuk do jetë dash e sinqert saç mendoni ju. Domethënë dita e shtunë është dita që ju bën të kuptoni se kush e ka autoritetin e vërtet në jetën tuaj. Dhe nëse këta individ që e mbajnë autoritetin e babait për shembull ose figura të tjera kështu mashkullore, e prori, dhe padrejtësisht si të thuash, veprojnë në jetën tuaj, atëherë do kërkoni shkëputje prej tyre. Do përballeni me ta, do a përplasni në fytyrë gjithë ato çka keni menduar dhe keni mbajtur prej kaq kohësh brenda vetes tuaj, dhe është momenti që të vazhdoni përpara. Të bëni ju, domethënë, ata prisit e vetes tuaj, të jetës tuaj dhe të atyre që i keni sipër jush, pra të familjes tuaj, nëse keni krijuar ju vetë një të tillë. Kështu që po, dita e shtunë sjell përballje të tilla dhe më në fund kuptoni se edhe ju e keni mjaftueshëm maturi, por edhe eksperiencë të vazhdoni vetë përpara me jetën tuaj.
pa ndihmën e individëve që duket sikur u kanë këshilluar, por në fakt më tepër ka parë interesin e vet ose u ka pëlqyer ajo trysnia ose ta thuash autoriteti që kanë ushtruar dhe kanë pas në jetën tuaj. E bukur kjo, më pëlqen. Për sa i përket ditës së të diel, këtu kujdes nga shoqëria, kujdes nga armiqt, dhe sidomos armiqt që nuk janë, besomeni, nuk janë as pak, janë të fshet si armiqt, dhe këta mund të kthehen nga një kaluar që nuk e di, domethënë, masa nuk është dhe shumë larg në kohë. Kujdes nga dashuritë të vjetra, persona që kthehen në jetën tuaj nga e kaluara dhe me sa duket si keni harruar ende dhe mund t'u ndërlikojnë jetën, bëni shumë kujdes. Keni shumë arritje të mira, ama ose keni ide shumë të mira për sa i përket punës, arritjeve tuaja, intelektit tuaj, ju që jeni studenta përsëri mund të keni ide të cilat me të vërtetë do ju çojnë shumë mirë për para, mund të keni ide për investim ditën e diel, po nuk e di pse nuk ju ecën mirë me motra vëllezër dhe diku e keni dhe ju fajin, sido që të jetë, ama është dita që sido që të vi puna, ka shumë komunikim, ka shumë transport, lëvizje lart e poshtë, ka shumë ide, ka shumë intuit. Kujdes me pjesën që ju thash, kujdes me investimet të cilat nuk e keni të qartë as vetë çfarë po bëni, kujdes me personat që po ju vëzhgojnë. Dhe unë do t'i thosha vetëm kaq, për çdo ide që keni, për çdo që doni ta realizoni, dhe shumë e rëndësishme për ju, mundohuni të mos e shprehni me të tjerët, mbajeni për veten tuaj vetëm kur ta keni realizuar, atëherë le ta marrim vesh gjithë bota. Shëndetje, përshëndetje shenjë gafores, jemi përshëri këtu, përshëri, përshëri. Këtu në Zodiac Oracle, si çdo javë edhe këtë javë një ta gjë vlen, vetëm se kjo javë është e rëndësishme sepse na fillon muaji i ri dhe na fillon edhe me një eklips diellor që ju ndikon. Juve që keni lindur aty nga fundi i 10 ditëshit të parë me fillim të 10 ditëshit të dytë dhe fatkeqësisht nuk mund të them se ju ndikon për mirë. Dhe me që trëmbeni ju kur ju them unë kështu, sjell trysni, të tipit duhet të angazhoheni, të zgjidhni çështje, situata të së kaluarës që ende nuk i keni zgjidhur. Me thënë, këtu nuk keni më kohë për të menduar, ka ardhë momenti përse i përket punës, familjes, statusit, e çfarë do gjë tjetër të poziciononi të merrni vendime të rëndësishme. Dhe të mbyllni këto çështje njëherë për gjithmonë, nëse do dini se të mbyllni thare, them. Atëre, si do që tjetë se u anisa kështu, po do i shikojmë të parashikimet e muajt më të detajuara këto, dhe për parashikimin e eklipsit më njanë, atëre, të uroj si do që tjetë një javë të mbarë dhe një muaj të mbarë gjithashtu dhe fillojmë. Po sigurisht ja kur unë di se çfarë them, ore, që para se tua them. Atëre, si do që tjetë, dita e hënë sigurisht ju vë në vetbije të plot për ato çka nuk ju duhen më në jetën tuaj. Nuk ju shërbejnë më, qofshin ide, qofshin persona, qofshin tendenca, qofshin vese, qofshin çfarë do gjë qoftë që mendjen u mban të angazhuar në një proces, në një ide, në një kërkesë, në një aspirim ose statuash në një shpresë dhe ajo është e vdekur sepse nuk ndodh, atëherë lëreni të shkojë. Pra, dita e hënë kur ju tregon qartazi se diçka e cila nuk kthehet më dhe që ju mundon dhe që ju lëndon me radhë, është mirë ta lësh të shkojë. Ashtu shpëton dhe veten. E kuptoni se çfarë do të thotë? Do të thotë që nëse qëndroni të angazhuar me diçka që s'është më, atëherë çfarë ndodh? Mbani veten të burgosur në mendimet tuaja, në i të kaluar që s'thet më, në persona që s'do kthehen më e merat. Kur i lini ato situata të ikin të largohen, atëherë shpëtoni dhe veten tuaj. E njëta gjë vlen për një marrëdhënie toksike, një marrëdhënie që qëndroni me një person, nuk ju do ai person ta zëm. Mase ju e doni, por ai nuk ndihet mirë i ziu apo e zeza apo kush jun se çfarë, lëreni të shkojë. Dhe jeni të dyja palët të lumtur ose të paktën shpëtoni nga toksiciteti dhe nga ajo që themi stagnizmi, domethënë të ngecurit aty në ato situatë. Dita e hën, ju sjell situata të tilla dhe doni s'doni, do i pranoni në jetën tuaj. Përse i përket ditës së martë, për pjesë më të madhe prej jush, dita e martë sjell një lajm nga institucionet e larta shtetërore, mund të jetë një tani këtu normalisht është një gjyq. Okej, mund të thirreni në gjyq ose mund të marrni fund një proces gjyqësor i cili me sa duket ju jep edhe lajmin e shumë pritur se çdo gjë do të shkojë mirë prej këtij në vazhdim, nuk do përsëriten më situata ose nuk do e mbani më mendjen, nuk do jeni më pezull në pritje të gjërave. Por kjo gjë vlen për çfarëdo gjë ka të bëjë me administratë në vija të përgjithshme. Kështu që një gjë e tillë ju vjen ditën e martë.
Përsa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita ku pjesa më madhe prej jush do të doni të pak të kaloni në heshtje, është një ditë meditimi, nëse më ta themi kështu, është një ditë ku ndaloni së vepruari, fokusoheni tek bota juaj e brendshme, tek çfarë gjë ka rëndësi për ju tani dhe për çfarë gjë doni ta shikoni ndryshe në të ardhmen. Nuk jeni ende, besomëni, në lartësinë e dur për të marrë vendime apo të zgjidhur situata të rëndësishme në jetën tuaj. Do me thonë, këtu mos e thoni fjallën e fundit, thash dita, është thash eklips i diellit, kulmohet, kështu që mirë do ishte për para se të vendosni realisht se çfarë do të bëni, të mendonit mirë rreth asaj çka doni prej këtij në vazhdim në jetën tuaj, para se të dini të o komunikoni të tjerëve. Mos e bëni të kundërtën. Okej, okay, do me thonë, mendoni njërë para se veproni, kjo është dita e mërkur. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku keni nevojë të dilni, keni nevojë të kujtoni se kush jeni një pikë së pari, sepse brenda gjithë kësaj situate, gjithë këtyre viteve, me thënë të drejtë, në këto situata familjare, shoqërore, karriere, status, i martesa juaj, e me radhë, gjitha këto së bashku, duket se keni humbur pak veten tuaj, duket sikur nuk e dini më se kush jeni, nuk e njihni më veten. Dhe ajo çka do keni shumë dëshirë të bëni ditën e enjte është i merrni gjërat qet, është vazhdimësia asaj ditës së mërkurë që u thash, pra i marrim gjërat qet, mundemi të fokusohemi tek vetja jonë, tek kush jemi, çfarë kemi humbur gjatë procesit, gjatë përpjekjeve tona për të bërë gjërat të funksionojnë, u thash se në cilat fusha dhe të paktën i bëni të premtimin vetes se kur më nuk do lejoni që situata të caktuara t'ju marrin vitalitetin tuaj apo t'ju vjedhin jetën tuaj e kështu me radhë. Është dita që doni të dini, të argëtoheni, të shijoni veten tuaj, fëmijët tuaj, gjithçka që ju bën të ndjeni të shkujdesur me veten dhe me jetën është shumë e rëndësishme për ju dhe besoj se andej do anoni ditën e enjte, por është edhe vlen edhe medalje, kemi edhe pjesën tjetër të medaljes ku shumë prej jush mund të kuptoni se deri më tani jeni sjellë në mënyrë shumë arrogante me veten dhe me të tjerët, jeni sjellë shumë pamund, jeni sjellë shumë të pamaturuar dhe duhet tani të filloni të rriteni pak, të mësoni nga eksperiencat tuaja, mos të përsërisni më gabime që nuk ju falen për ndoshta dhe moshën që keni, dhe të mundeni të merrni vendime më të rëndësishme, më të pjekura për të ardhmen tuaj dhe për të ardhmen e të tjerëve, personave të rëndësishëm në që keni në jetë. Tani, përsa i përket ditës së premte, dita e premte është dita që mos u bisni më kohë, mos u bisni më mundësi. Keni humbur shumë kohë dhe shumë mundësi duke u menduar, duke vrar mendjen, duke mos vepruar e me radhë. Hë mos do vi moment tjetër, hë mos do kem një mundësi tjetër, nuk kam mundësi tjetër. E premtja sjell mundësinë e fundit të paktën për çështë për gjëra që janë ripërsëritur si mundësi në jetën tuaj dhe ju nëse çoni tek këtë dëm nuk ka më. Ta zëm. Erdhi një person, hë mos do vi një tjetër se punë e madhe se nuk e di se çfarë nuk ju ka pëlqyer, nuk e di se çfarë keni gjetur si të met, nuk e di, është tendencë e përsëritur. Thash për një person, mund të jetë një vend pune, mund të jetë një mundësi për të përfituar ekonomiko-financiarisht, mund të jetë një mundësi për të zhvilluar intelektualisht. Mos e lini më t'ju iki se aq ishte, nuk ka më, ju betojmë që s'ka më, është momenti i fundit, e humbë edhe këtë moment. Pastaj të çon jeta në tjera ujëra. E shtuna është dita që shumë pritshmëri keni, por e di si shpuna. E kënë gjurat të shpreje në qëse nuk e nëzjerë gomarin veti zoti nga balta zbe gjë, e njëta gjëvën e në edhe këtu, për qëmëri tuaja mund t'jen shumë të mëdha. Okej, okay, do me thënë mund t'jeni dhe nga ta persona simatar që s'më përqenë kjo, se dua atë, po dalë të vija jo që dua unë, nuk ndodhë, nuk bëhet. Në jetë jemi në proces mësimi, eksperiencash, do ga bosh një erë, dy erë, tre erë, por do lëvizësh, është kotë të rishtë të presësh, pritja është e kotë. Ti ikin vitet kotë, ti ikin mundësia kotë, do me thënë thjesht kotë. Kështu që lërini pritshmëritë tani dhe lërini mundësitë që ndoshta mbase nuk i dihet, ju tash lidhet me ditën e premte kjo gjë. Dilni atje për jashtë, kërkoni ato çka është e juaja. Guxoni të bëni gjëra ndryshe në jetën tuaj, lërini pritjen. Kur ajo që pret nuk vjen, atëherë vepron dhe gjatë procesit e gjeni, ju gjen rrugës, domethënë. Dhe plus personi që po prisni të vinë nuk vjen, domethënë mos u mbisni mundësi të tjera realizimi nga një që dalë mos se po, edhe nëse vjen, besomuni ju zhgënjen. Domethënë prap në pritje do ju lëri, do mbisni edhe më shumë kohë akoma. Për sa i përket ditës së diel, pastaj dita e diel është dita ku mund të jeni vetvetja, do të jeni të rrethuar nga persona që janë ku aq të pastër sa ju. Por kujdes, sepse është dhe një moment kurthi, ky sidomos për ju që jeni vetëm dhe po kërkoni një person
të denjë nëse e mendoni kështu, mos jeni shumë puritan, mos jeni shumë simatare dhe ju. Fundja kujdes sepse atë energji që lëshon, ajo energji të kthehet. Unë do të thosha vetëm kaq, jepini mundësi njerëzve, por kujdes se kujt dhe kujdes sepse ka persona që mahniten nga ju dhe duan të jenë afër jush duke ju ofruar mirësinë, por nëse shikojnë që ju jeni shumë simatar si e thash që para, apo jeni shumë përzgjedhës apo kujt se çfarë, thjesht do mundohen të marrin atë çfarë duan të marrin nga ju dhe do ju lënë bosh. Kujdesi të ashtu se me kë shtrijeni në darkë, ose kur dini, ose nuk e se këtë takoni, pse, sepse, tani gjithë shkojmë në gjithë dhe e që gjithë se qëfar ju lënë pas, si pasoja, në shëndet duatë të. Mbroni, mbroni, këtu e kam fjallën. Kështu pra. Shëndetje, për shëndetje shenje Luani, tjeri për sëri këtu në Zodiac Oracle, në parashikimet e javës, për sëri për shenjen tuaj, edhe pse këtë javë kemi dhe muaj në ri, apo jo, kështu që t'ju uroj një kohësisht javë të mbarë dhe muaj të ri, dhe ndërkohë fillojmë parashikimet e javës. Për shenjën tuaj. Dita e hënë, nuk e di çfarë fati është ky mor njerëz, nuk e di se çfarë mundësie do ju ofrohet, por është ajo që do vjen një herë në jetë, dhe sidomos për ju që keni vuajtur gjerë e gjatë në çështje pune, shëndeti, mirëqenie, stabiliteti ekonomiko-financiar, mundësish që pasi keni pasur dhe të punësimit, po dhe në jetën personale, por edhe të prindërimit, nuk e di çfarë do gjë është e mundur ditën e hënë, mundoni të përfitoni nga këto lloj mundësie që një herë të vjen në jetë, por besoni ju ndryshon jetën përjetësisht dhe me të vërtetë që jeta juaj ndryshon përjetësisht ditën e hënë edhe në vazhdim, sepse varet çfarë mundësie ju sjell dita e hënë. Përse i përket ditës së martë, dita e martë është pikërisht, domethënë për gjithë ju që keni pas pritshmëri të larta ose ëndra të caktuara një vit më para, duket se pikërisht ato lloj ëndrash, ato lloj realizimesh po vijnë tani në jetën tuaj dhe për pjesë më të madhe për ju do të jenë vizive të prekshme, domethënë ditën e martë. Thash, janë objektiva që keni vendosur vetes tuaj një vit para dhe me sa duket keni punuar fort për arritjen e tyre dhe ja ku ju vin. Për një pjesë tjetër prej jush pastaj, bjen që tani po i vendosni këto objektiva, përsa i përket të ardhmes, mund jetë shpërngulem në një shtet tjetër, nisi punë të re, nisi marrëdhënie të re, nisi një biznes të ri, po që jam akoma duke punuar apo e përpunuar në mendjen time, mund tjetë një kontratë që po nisë tani qënë cika, do shikoni rezultatin në arritjen dhe suksesin, sdo mos në qofë se kjo ka bazë, dhe po nisë një baza të forta, aty nga gushti i vitit të ardhshëm, me vjeshtë, si që jemi tani. Për pjesën tjetër që ka nisur këtë proces i para një viti tash, realizimi vjen të martën. Përse i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita që mund ta kaloni shumë bukur edhe mirë me fëmijët tuaj ose nëse keni pas probleme në lidhje me fëmijët tuaj, shëndetësore apo shkollimi apo nuk e di. Apo dhe prindërimi vetë ju të tipit bëhem zbëhem prind, duket se kjo gjë zhbllokohet njëherë mirë ditën e mërkurë dhe më në fund. Për ju që keni dashur të bëni prindër dhe s'keni mundur do duket se merrni lajmin e mirë që ja dolët. Dhe për të gjithë ju që keni pas probleme tash me fëmijët në çfarëdo lloj aspekti, forme dhe mënyre, duket se gjendet zgjidhje, por gjithashtu është dita ku edhe një herë rizbuloni fëmijën brenda vetes tuaj, atë forcën jetike, atë forcën shtytëse që të jep frymëzimin për të vazhduar dhe për të shijuar jetën. Kështu që dita e mërkurë për pjesë më të madhe prej jush po ju lidh me fëmijët në çfarëdo lloj forme dhe mënyre, domethënë do jeni shumë afër tyre, por kjo do ju bëj të kuptoni se kush jeni dhe ju vet. Domethënë do ju bëj të kuptoni se sa e shkurtër është jeta dhe se ti marrësh gjërat gjithmonë shumë seriozisht mbet fillin. Kështu që është edhe ditë e tillë ose pastaj për gjithë ju që keni marrë çiksi shumë lehtë jetën deri më tani, duke u shkuar nga pas fluturave dhe luleve, atëherë ndoshta tregon edhe momentin e maturimit, momentin që duhet të merrni vendime të rëndësishme për jetën tuaj, që nuk mund të jeni më kështu shkele shkoje dhe hau ju kiu fiu tralala tërkos, edhe të uleni dhe stabilizoheni më në fund edhe ju. Atëre, ku vemi? Vemi tek dita e enjte. Dita e enjte është dita e trishtimit, do me thënë, kuptoni se diçka mungon nga jeta juaj, kuptoni se diçka po e bëni gabim, kuptoni se diçka po ju merr nga forca juaj jetike, energjia juaj. Sido që të jetë, çfarëdo gjë që besomëni, është e përkohshme. Do me thënë, nëse japim rëndësi gjithmonë trishtimit, jo se japim gjithmonë rëndësi mos arritjes, mos realizimit, atëre ngecim. Dhe po ngecë është e vështirë të çngecësh më. Kështu që
lëreni trishtimin gjithmonë. Çdo helm ka dhe një kundër helm apo jo. Kështu që mos ja bëni këtë gjë vetes tuaj, çfarë do gjë qoftë do kaloj, jeta është e gjerë, e gjatë, me mundësi të pafundme, çdo gjë ka zgjidhje. Këtë gjë do mendoni ditën e enjte që të mos ju marrë kjo gjë të ju vëri kosht. Kjo gjendje domethënë shpirtërore. Nga se mund të shkaktohet nga një person që nuk po ju kthen atë ndjenjë që ju keni për të. Nga një marrëdhënie që nuk po ecën, nga një çështje pune që ose nuk po ndjeni mirë ose po kuptoni se diçka po mungon ose diçka nuk po shkon siç doni ose ju ndoshta nuk e di po bëni diçka gabim dhe nuk po e korrigjoni dot. Ka gjëra nga më të ndryshmet, okay? Mos stabilitet ekonomiko-financiar, çdo gjë mund të jetë, mos i shkurtoni shumë rëndësi që të mos ju vëri poshtë, të gjë po them. Përsa i përket ditës së premte, dita e premte është dita kur nuk merrni vendime të rëndësishme, sidomos që ato janë të nxituara ose juve ju kërkohet të merrni një vendim të nxituar. Pse? Sepse besomuni vjen më pas direkt, shumë pak pas në kohë një mundësi tjetër e cila do të jeshte edhe mundësia e jetës tuaj që duhet shfrytëzuar me sezon. Kështu që nëse ditën e premte dikush ju thotë vendos tani për të vend pune, atë vend pune, do jemi bashkë. Është ky ta marr ta të të jem me këtë të paktën mos të mbetem vetëm apo është kjo mundësi për fitimi ekonomiko-financiar të investoj këtu mos e bëni po e zmadhoni në kokën tuaj pak më vonë ndoshta jo këtë javë po javën që vjen diku në të njëjtin moment pak a shumë aty ju vjen vërtet mundësia që duhet shfrytëzuar. Kështu që ju lutem shumë mos u nxitoni ditën e premte për të marr vendime të rëndësishme. Sidomos jo sa to janë të nxituara, po ju nxitojnë, po ju shtyn, po ju nxisin, okay? Keni parasysh këtë pjesë dhe këtë gjë. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku nuk e di pse ju gjen në punë, pjesë më të madhe prej jush, por duket se po dita e shtunë ju gjen në punë. Jeni duke punuar për një projekt, për realizimin e një projekti, të një ideje, të një iniciative, të një çfarëdo gjë që keni nisur dhe duhet ta përfundoni. Dhe pavarësisht se kush do të punoj ditën e shtunë, pavarësisht kësaj, duket të paktën se rezultati ju favorizon dhe ju shpërblen. Kështu që, hajde. Përsa i përket ditës së diel, dita e diel është kujdes, sepse po e shikoj që po përpiqeni të shkretët ju të ngrini kokë këtë javë, por kujdes keni afër vetes tuaj persona që nuk janë të rinj, janë kthyer nga e kaluara. I keni njohur dhe më përpara, kanë hyrë në jetën tuaj, hynë e dalin në fakt nga jeta juaj, së paktën kështu ka lidhur jeta bashkë, kanë hyrë dhe kanë dalë nga jeta juaj disa herë, dhe ajo çka nuk keni kuptuar është se këta njerëz kanë atë efektin kamzhik, si themi, domethënë ju lëndojnë, ju vrasin, ju dënojnë, ju boshatisin, ju bëjnë të ndjeni plera, nëse mund ta them kështu. Kështu që bëni kujdes, nuk duhet, të paktën një herë kuptoni që keni të bëni me persona të tillë. Nuk duhet i lejoni më të marrin e përsi në jetën tuaj sigurisht. Kujdes sepse është e vështirë të kuptosh ta njerëz, sepse janë toksik. Të godasin atje ku të dhe më shumë dhe pastaj të fërkojnë edhe kokën, e kupton? Ose supet. Kështu që bëni kujdes me të tilla situata, me të tilla persona. Gjithashtu është dita ku ndoshta ju po i ktheni përsëri një vesi, diçka e që duket sikur e dënoni veten me këtë gjë dhe është gjëja më e keqe që mund të bëni. Bëni kujdes me çështjet e tilla. Për çështjet shëndetësore pastaj mos ju ktheni veseve të këqija, që ju vënë në rrezik shëndetin. Dhe përsa i përket marrëdhënieve në çift, kujdes o njerëz tani. Qose keni vesin, shlyeni vesin ose largojeni vesin, qose ju interesojnë personat që keni në krah. Ti mbani aty ku i keni. Për ju që jeni në marrëdhënie dhe kthehet dikush nga e kaluara, kuptoni se nuk do qëndroj, do të jesh të marrë atë kënaqësinë vetë pastaj ti lori borsë gjithmonë. Kështu që çfarë t'ju them më shumë se kaq. E njëjta gjë vlen për persona që kanë qenë në shoqërinë tuaj, ju kanë hequr si miq e nuk e di se çfarë dhe po ju vën në testime të mëdha. Duan t'ju shkatërrojnë. Ju nuk po e kuptoni. Sa më shpejt ta kuptoni, aq më mirë për ju. I shaut ju hapen syt. Ka gjithë të them. Përshëndetje, përshëndetje edhe kësaj here, përshëndetje si gjithmonë, si çdo fundjavë, ja ku jemi përsëri për të parë analizuar javën dhe për shenjën tuaj. Sigurisht jemi në prag të një muaji të ri, kështu që na takon të themi edhe javë të mbarë, edhe muaj të mbarë. Nuk ka për të qenë keq ky muaj për ju. Madje mund të them se nëse do të jeni mjaftueshëm vigjilent, të zgjuar, të kapshëm intuitive, çfarë do të gjë tjetër, do gjeni zgjidhje shumë të kënaqshme, edhe në çështje ekonomiko-financiare, edhe në çështje punësimi, edhe në çështje dashurie. Kështu që të shohim se si do të shfrytëzoni mundësitë brenda këtij muaji. Analitikisht, në parashikimet e javë, e muajit që uroj, nuk e të shohim nesër pas nesër, ndoshta do i keni dhe ato. Tani e nisim me javën, ë?
Me javën edhe, po nis java me pritje, në fakt më e kështu nis, me thënë të drejtën. Sido që të jetë, le të themi se keni pritur shumë gjëra gjatë për realizimin e një dëshire, për ardhjën e një personi, për zgjedhjen e një çështje të rëndësishme pune, apo për të marrë drejtim diçka në jetën tuaj dhe vërtet është edhe gjysmë hapi, por që nuk është kryer puna në total, okay? Do të thotë nuk është realizuar e gjithë gjëja ashtu siç duhet. Tani këtu su themi do të as suksese as ja dole as ja dole je diku në pritje. Varet nga ju se çfarë doni të bëni. Ju shikoj ama jeni tepër të lodhur, nuk keni më dëshirë të prisni dhe po diet për mua do thosha mos prisni më, s'ke ça prisni më, e keni parë është ai rasti i sa thuash marrëdhënieve që kemi qenë dikur bashkë, jemi shkëputur, është bërë një far hapi, do të thonë e ka edhe tjetri hapin, por pavarësisht kësaj gjëje jemi përsëri në vend numero. Aty ja vlen më jo. E njëta gjë vlen për çështje pune, e njëta gjë vlen për ekonomi financa, e njëta gjë vlen për personat që kanë premtuar se do i vendosin diku apo do i zgjidhin një çështje. Ecni vet. Ka gjithë ju them, merrni vet situatën në duart tuaja dhe vazhdoni sepse nuk e di, nuk e shoh të realizuash me, po dhe qoftë se realizohet prapë do kuptoni që nuk ka vazhdimsi. Kjo është ideja. Ose vazhdimësia nuk është asaj natyre që prisnit ju. Përsa i përket ditës së martë, ama këtu, dhe ju thash, në qoftë se vazhdoni për para, në qoftë se meri situatën në duar tuaj, në qoftë se vendosni ndryshe për veten tuaj, atëre besomni këtu ju pret një sukses shumë, shumë i madhë. Për të gjithë ju vigjëreshat të meshkuj dhe femër, që jeni në botën e artit, të së bukurës, të estetikës, të ekonomisë financave, si përmarjeve, biznesit e merat, duket se këtu do keni një sukses shumë, shumë të madh. Në aspekt kështu profesionale tam, personal, i bie që ju femrat merrni një propozim shumë të rëndësishëm ose vjen një person i rëndësishëm në jetën tuaj, por ju meshkuj duket se e ndani mendjen në lidhje me një femër dhe keni bërë dhe zgjedhjen e dur, ose thjesht takoni një person ditën e martë që direkt të ju shkojë mendja tek kjo mund të jetë personi i jetës time. Domethënë këtu do mund të isha shumë mirë. Tani për çfarëdo lloj marrëveshjeje ekonomiko-financiare, për çfarëdo lloj propozimi, për çfarëdo lloj ideje, iniciative me radhë, duket se kjo gjë ju del shumë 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 mirë. Domos sepse ka të bëjë tash me botën e të bukurës, të biznes, sipërmarrjes, mirë thash, të biznesit, të artit, të modës e me radhë. Kudo jeni se ju del për mirë. Dhe shtojnë të ardhurat ose stabilizojeni ekonomiko-financiarisht me anë të një lëvizje që do të bëni ditën e martë. Përsa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është ditë për të kaluar kohë me familjen ose për të trajtuar çështje familjare, pune, shëndeti e mera, duke qenë se janë është gjithëpërfshirëse. Shumë prej shumë të kuptoni se ose të kujtoni se si e keni nisur suksesin tuaj, sepse jeni duke arritur suksesin tuaj, jeni duke arritur atë stabilitetin ekonomiko-financiar, mirëqenien, domethënë në vija të përgjithshme dhe kujtoni se si e niset, sa vash an vash, sa me përpjekje, sa me mundime, sa e paqartë ishte ardhmja dhe tani më në fund ja dolet. Pra, është edhe kjo. Ditën e mërkurë kuptoni se me punë, me insistim, me përkushtim, me përulësi, duket se ja del dhe ja del shumë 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 mirë. Atëre, është një ditë që mund të ketë sa të bëjë me shpërngulje, brenda ose jashtë shtetit, nuk mund ta përjashtoj këtë gjë. Mund të ketë të bëjë me çështje që dalin brenda shtëpisë dhe duhen zgjidhur, prishet diçka për shumë, na del një defekt, na del një gjë që duhet merremetuar, merremi me çështje të tilla dhe i zgjidhim, por mund të ketë të bëjë shumë mirë edhe me persona që i presin në familjen tonë, kemi kopa i parë dhe shtrojmë një dreka një darkë. Ose mund të ketë të bëjë dhe me shqyrtimin e një çështjeje trashëgimie, akdurime, gjëra të tilla, domethënë shumë të rëndësishme. Por se do të thjesht çdo gjë duket se zgjidhet brenda mureve të shtëpisë. Dhe për ju që tash keni pas probleme ekonomiko-financiare zgjidhen ose ju ndihmojnë personat familjes tuaj të zgjidhni, dhe nëse ka të bëjë edhe me çështje vetë familjare, problematika që keni pas familjen tuaj, ju si çift duket se edhe këto zgjidhen ose me fëmijën tuaj. Dhe në përgjithësi ka zgjidhje, shëndeti, puna, se lidhet me punën, domethënë nëse keni sjell punën me vete ose problemet e punës së shtëpi, duket se do e ndaloni këtë gjë, por është edhe ajo dita ku në katër muret e shtëpisë tuaj duket se ju lindin ide, të cilat do ju çuditësin dhe do ja bisin dhe vet. Domethënë shumë sukses ju pret. Shumë sukses, besomuni, e keni nisur mirë dhe kështu vazhdoni, le të themi vetëm kaq. Tani mund të blisni mund të blini ose të shisni një banese gjithashtu sepse harrova ta thosha atë pjesë, por që banesa në përgjithësi. Dhe prona të patundshme, çfarëdo gjë ka të bëjë me këtë çështje ju favorizon.
Dita e inte është dita që kuptoni se për çfarë sy keni janë në këtë jetë. Do me thënë gjeni më në fund qëllimin tuaj në këtë jetë. Si do ju vi? Po ju frymëzim është ai. Mbyll syt në një ëndër, shikoj një ëndër në darkë zëm në mëngjes, ose shikoj një anë andaj të lartë them ua, po si s'mora një me tregti, si s'mora me turizëm. Si s'mora me këto gjëra. Ton ose shikon dika aty, po bën thonj, thua ua, po si kur thjet ky ardhmja ime. Rëndësi ka. Rëndësi ka që kjo gjë vjen përmes i vizionit, përmes një ëndre, përmes një çfarë do të gjë qoftë, muzike, ku dëgjon pamje, çfarë do të gjë qoftë, do kuptoni më në, përmes i bisede me një person tjetër, do jetë totalisht e papritur dhe papandehur, madje do zëri të kshu në befasi të tipit wow, si se kisha menduar më përpara, po që dita e njëte është dita kur zhbllokoheni, truri juaj zhbllokohet dhe më në fund kuptoni se për çfarë keni ardhur në këtë jetë. Cila është prirja juaj të dashurit edhe dashurat e mia? Gjë shumë e rëndësishme, më pëlqen kjo, përfshi dhe mua. Vazhdojmë ku vemi? Po, tek dita e premte. Dita e premte është dita ku kujdes sepse o keni të bëni me persona që pëlqen shumë vetja dhe nuk dëgjojnë ose nuk shohin më tej se hunda e vet këto kohë, dhe do keni shumë të vështirë t'i bindni se si është realiteti në të vërtetë, ose ndoshta edhe ju pavarësisht se çfarë po ndodh rreth jush, duket sikur jeni çik në botën e ëndrave të çuditërave. Kështu që kujdes pse, sepse nëse për shembull ditën e premte ju duhet të merrni vendime të rëndësishme ose duhet të jepni mendimin tuaj për një çështje të rëndësishme ose tash duhet të mbroni interesat tuaja. Nëse jeni në botën e tralalumit, do të thënë në botën e çuditërave sikur se thash, këtu është çike vështirë. Edhe në qoftë se ju duket sikur i dini të gjitha apo dini të gjitha, pra bëni kujdes, por edhe në qoftë se thoni oh, edhe kjo do kujdes, do të thënë është një ditë që do kujdes në përgjithësi. Në qoftë se nuk arrini dot të vendosni vetë, kërkoni ndihmën ose mendimin e personave tek të cilët vërtet keni besim. Mund të dita që po vinë në kundërshtim edhe vetë idetë tuaja, vetë mendimet tuaja, dhe çfarë do lloj gjë doni të bëni në lidhje me të ardhmen, kërkoni mendimin e të tjerëve. Por në rastin se ju lidh puna me individ të tillë sikur se ju thash, të cilët s'po dinë se kush janë, kanë humbur fillin, atëherë mos angazhoni, mos u angazhoni shumë ta, mos u mundoni të mbushni mendjen, thjesht distancohuni dhe vazhdoni më tej. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku kujdes me çfarë e para njëherë si femra juve vetë mund të ndjeni shumë të afta dhe shumë të arrira në jetën tuaj, sidomos ekonomiko-financiarisht ose për sa i përket eksperiencave që keni akumuluar deri tani, ose do ju përballi dita me femra të cilat kanë qenë rivale në një të kaluar të caktuar dhe kjo mund të ketë bëjë edhe me vjerën tuaj ose me një kunat ose me një rivale vërtet rivale ose me një person të tretë që po tenton të hyjë në marrëdhënien tuaj në çift. Ju që jeni meshkuj mos lejoni femra të tjera të treta të hyjnë në marrëdhënien tuaj të prishin punë. Ju që jeni femra bëni kujdes nëse vini rreth diçka të tillë, ndajini gjërat sa jeni ende në kohë që në fillim. Dhe për sa i përket ditës së është dhe një ditë që mund të dalin borxhe papritur, domethënë të keni menduar se i keni shlyer, por në fakt të kuptoni që nuk janë shlyer ende. Te kjo ju do të vuri çik në mendime. Okej, okay, por sado që do ja gjeni mundsinë, do ja gjeni anën. Për sa i përket ditës së diel, pastaj dita e diel është ditë suksesi, nuk e di çfarë lumturie o njerëz. Tani do merrni pjesë në një martesë, se yes, do bashkunoni, do lidhni një bashkëpunim shumë të rëndësishëm, bëni pjesë e një komuniteti të ri, një grupimi të ri, nuk e di, por ju hap dyert të papara suksesi para jush. Do të thënë pritet një sukses shumë shumë i madh. Dita e diel është dita e fillimit të një suksesi që do zgjasë gjatë jetën tuaj dhe ju bën pjesë një komuniteti të ri ose thjesht ju hap dyert në një jetë të re. Përshëndetje, përshëndetje. Ja ku jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle, përsëri në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Plus shtok këtu muaj i ri, ëh, dhe plus shtok kësaj edhe eklips dielli në shenjën tuaj, që do të thotë një mundësi shumë e mirë për të spastruar pak terrenin nga persona që nuk ju duhen, nga situata që janë vjetëruar tashmë dhe nuk ju hyn më në punë, nga çfarëdo gjë që po ju bëhet pengesë për të ardhmen. Kështu që ky eklips diellor për ju nuk mund të quhet negativ apo i vështirë. Po, okay, mund të sjelli vendime të rëndësishme që mund të që duhet të merrni, por të paktën sjell dhe atë çlirimin, ëh, si pasojë e vendimeve që do të merrni tash, në varet se çfarë fushash secili do të ndikojeni më tepër, ama impakti vjet rreth kudo. Kudo në jetën tuaj, gjithjeta juaj ndryshon në varësi të vendimeve që do merrni atyre datës 2, sepse ka filluar në fakt si ndikim. Atëherë ta nisim, si thoni, uroj një javë të mbarë, uroj dhe një muaj të mbarë dhe vazhdojmë.
Dita e hënë është dita ku bëni shumë kujdes, çfarëdo gjë që shkëlqen, është e bukur, i premtojnë gjëra të mëdha, thua ti, u bë detikos. Jo, gabim, këtu çfarëdo gjëje që ju vjen si një zgjidhje shumë e shpejtë apo diçka e cila ju shkëlqen së tepërmi, është një mashtrim i madh, ndaj edhe bëni kujdes nga mashtrimet, ofertat, propozimet, kërkesat, investimet, çfarëdo gjë qoftë, ditën e hënë. Do të ishte një mashtrim shumë shumë i madh. Dhe kujdes se mos jeni dhe ju që mashtroni të tjerë dhe pastaj vepësoni. Përsa i përket ditës së kishte taj hënë, përsa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku bëni pjesë e një komuniteti, ku më në fund përsa i përket çështjeve të paktën që kanë lidhje me zyra shtetërore, administrative do të thosha më tepër, duket se gjejnë zgjidhje, nga puna juaj merrni kënaqësi të mëdha, pasi më sa duket arrini një farë, jeni para një herë të dashur në ambientin e punës. Dhe këtu me sa duket ju bëhet një propozim shumë i rëndësishëm, ndoshta edhe një rritje ose ngritje në detyrë, dhe përveç kësaj nuk e di, flitet për një fejes, ndoshta një martesë, dihet, vemi dhe firmosim ku në fash gjendje civile, kështu i bi apo jo, me sa e mbaj mend. Dhe po zgjidhen çështje dokumentash të rëndësishme në via të përgjithshme dhe ju thash bëni pjesë e një komuniteti më në fund. Do punoni në një zyrë, do ju aprovojnë letrat aty ku jetoni, çfarë do gjë qoftë, është e tillë ditën e martë dhe bravo ju qoftë. Ose thjesht ju që jeni shumë të njohur nëpër rrjetet sociale, duket se është edhe letra e famës, duket se do përfitoni apo statuash, duket se do e keni këtë gjë në benefitin tuaj. Por sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë për pjesë më të madhe prej jush sigurisht është dita e eklipsit, ju thash. Ju kujton vuajtjet, ju kujton vuajtjet edhe të këqijat edhe mjerimin edhe çfarë do gjë që keni kaluar dhe që nuk doni ta kaloni më. Do të thonë me sa duket do ripërballeni me atë dhimbje, do ripërballeni me atë barr të madhe që keni mbajtur apo ndoshta mbani ende në supet tuaja dhe e vetmja gjë që do kërkoni është ta hiqni qafe. Jeni ju kësaj ere, ata të cilët nuk do toleroni më, nuk mundeni më edhe sikur të doni, jeni lodhur, stërlodhur, jeni gjunjëzuar dhe tani e kuptoni se jeta do ata të cilët jetojnë, jo ata që e mendojnë veten të vdekurë, ndërkohë që janë gjallë. Kështu që sido që të jetë, le të themi se këtu mbarojnë vuajtjet tuaja, pikërisht sepse ju e zgjidhni kështu. Ju zgjidhni të mos martirizoheni më, ju zgjidhni të mos sakrifikoheni më, ju zgjidhni të shpëtoni veten tuaj dhe ashtu dhe do të ndodhi. Kot, nuk themi, ja, e dim se për çfarë po flasim. Atëre, për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku sigurisht do bien maska, ata si bëhet fjalë sepse do përballeni me realitetin dhe kur të përballeni me realitetin e të kuptoni që sjeni të lumtur me atë realitet që është krijuar apo me ato situata ku jetoni sikurse ju thash për ditën e mërkurë, dita e enjte është dita e reflektimit. Thua boll me kaq, s'dua më, nuk jam më, nuk jam vetvetja, nuk mund ta bëj këtë gjë më shumë se kaq. Edhe madje shumë e kam toleruar situatën të ecë deri këtu dhe pasi të rrëzoni maskat tuaja dhe të përballeni me ato çka shihej më pas dhe kishte harruar se kush jeni fundja, atëherë i komunikoni dhe të tjerëve se cilat janë vendimet tuaja prej këtej në vazhdim. U thoni se jeni lodhur nga gjithë kjo gjë dhe se nëse duan të vazhdojnë me ju kështu si jeni, okay, nëse jo të vazhdojnë përpara sepse ju më kon nuk keni për të humbur. Dhe kjo gjë vlen kudo, dhe në marrëdhënie të çift, dhe në shoqëri, dhe në karrierë, dhe kudo. Ju ka ardhur majtë hundës, si i thon asaj. Dhe nuk të toleroni më. Për sa i përket, si kemi thënë, thjesht është e vështirë të marrësh vendimin se aq është, po mor vendimin pastaj. Pra kjo ishte entja. Vemi tek e premtja. E premtja është dita ku më në fund rifitoni thash qetësinë tuaj, harmonizoheni me ambienti ku jetoni, me veten tuaj, arrini qetësinë mendore, shpirtërore e me radhë, do të thënë ekuilibroheni. Dhe për ju që punoni me një grup të tjerë njerëzish për realizimin e një objektivi të caktuar, ta zëvë një punëzyre ose një projekt ose çfarë do të gjë qoftë, të gjithë po punoni për të njëjtin qëllim, por në fund ata që do të dalin tamam kryefjala e nismës, iniciatorët apo realizues apo ku dëgjon se çfarë jeni ju. Pra, në fund fare gjithë vlerësimin, pavarësisht jeni një grup njerëzish, duket se ju atribuojnë ju, dhe kjo gjë është shumë gjë e bukur me pak fjalë. Ju i meni meritat, si të thuash, ose ju përfitoni më tepër. Jo me arrogancë, por thjesht me vlerësim ndaj të tjerëve. Të ndaj punës do keni bërë deri në atë moment. Pra, dita e shtunë pastaj, dita e shtunë është dita ku kalojnë me fëmijët tuaj, kujtoni dhe ju që jeni fëmijë, shkujdesuni, mos mendoni për të ardhmen, mos mendoni për problemet, mos mendoni për çështje të cilat nuk ja vlen të mendoni. Dini, argëtoni, shijoni jetën, shkujdesuni. Okej, do të them pa kokçarje fare. Gjithashtu është dita ku mund ta merrni lehtë çdo gjë dhe
Kuptoni se është më mirë ndonjëherë ta marrësh lehtë sepse fati të do më shumë ashtu, sesa kur u rend pas gjërave dhe vukokun jashtë të gdazi nuk bëhet. Kështu që po, për çështje prindërimi duke se favorizojnë jashtë më së shumtë, çështje që kanë pas të bëjnë me fëmijët dhe ju kanë shqetësuar duket se i zgjidhni më në fund, të shtoj që duket se ecën mirë. Por të gjithë ju pastaj që ndjeni se jetën e keni marrë shumë lehtë, më lehtë nga ç'duhet, ëh, ose keni humbur mundësi të më dhani jetë vetëm për faktin se nuk keni angazhuar sa ç'duhet ose nuk keni qenë mjaftueshëm matur sa ç'duhet, atëherë duket se do bëni një ftesë shumë të madhe për sa i përket ardhmes. Dhe për sa i përket ditës së diel, dita e diel është dita e një fillimi të ri. Nuk është çudi që ditën e shtunë të merrni vesh do bëni prindër për herë të parë. Dhe nuk është çudi që ditën e diel shumë prej jush të mirëprisni një fëmijë në jetën tuaj pas periudhës së shtatzanis apo jo. Ose mund të jenë të dyja këto ditë në të cilat individ të caktuar të shenjave tuaj marrin vesh se do bën prindër. Ktu, sido që të jetë ama, fillon një jetë e re, një jetë e re të cilën e kërkoni dhe juve, do të thonë keni nevojë për një qasje të re, për një fillim të ri, për mundësi të reja, të cilat vijnë edhe për sa i përket prindërimit, edhe për sa i përket ekonomisë, financave me si përmarrje tuaj, të iniciativa tuaja dhe çfarëdo lloji e keni në mendjen tuaj që doni ta realizoni. Shumë prej jush mund të nisen për një jetë diku jashtë shtetit, dhe është një jetë e re, një punë e re, një çfarëdo lloj gjëje qoftë është e re, është një kapitull i ri në jetën tuaj shumë i rëndësishëm që fillon ditën e diel dhe do zgjasi për të paktën një vit në vazhdim. Aty diku. Një ca muaj, ëh, prej andaj në vazhdim pra. E rëndësishme dhe shumë e bukur, kështu që shijojeni. Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se vini edhe një herë këtu në Zodiac Oracle, si çdo javë ja ku jemi edhe kësaj jave, këtë fundjavë, këtë të diel, për të parë se çfarë na pret javën që vjen, si gjithmonë, që normalisht nuk është thjesht një javë e re, por është dhe një muaj i ri, ndaj dhe t'ju uroj një javë të mbarë dhe një muaj të ri, dhe t'ju kujtoj se loja më e rëndësishme bëhet në shenjën tuaj nga lëvizjet planetare këtë muaj, kështu do keni mundësi goxha të paktën për fitimin e ekonomisë dhe në financa, por edhe në dashurinë, ndaj dhe mos i lini gjërat tuaj kështu kot. Jo që do ju flasim, do flasim dhe më gjerë dhe më gjatë në parashikimet e muaj. Po për momentin, t'ju uroj thjesht një javë të mbarë, një muaj të mbarë dhe nisim. Flasim për akrepin, ë? Po. Atëre, po pra që nesër kuptohet shumë qartë që pengesa reale në jetën tuaj nuk ka. Çfarë do lloj gjëje është në mendjen tuaj? E kam seriozisht kur e them. Dhe besomuni dhe e besoj këtë gjë dhe e kam parë në jetën time dhe e kam provuar, çdo gjë nis nga truri, çdo gjë nis nga mendja. Nuk ka pengesa reale. Ne i krijojmë, ne kemi mundësinë të zgjidhim dhe kjo gjë ju vlen më tepër juve, sidomos për ditën e nesërme. Nesër kuptoni se në një marrëdhënie të çift që nuk po ecën, o mbaroje, o është e kotë të vuash, të asgjasësh, të asvaritësh, nuk bëhet. Për një çështje pune, në qoftë se nuk duan të tjerët, ka plot mënyra të tjera se si mund të fillosh të fitosh. Nuk do këtu pse këtu bjerë vdis. Ka plot mënyra të tjera, ka plot mundësi të reja, mund t'i krijosh vetë. Ekonomia dhe financat nuk më ecë, nuk më bëhet, i ke përpjek mjaftueshëm, mos ndoshta do të urrësh çik shpenzimet, mos ndoshta do ta shikosh në një prizëm tjetër në shëndet. Kushta? Pa vërejtë çik trurin të punojë ndryshe, pa kërko çik më tepër, pa intereso çfarë metoda është të reja ka ndalë. Kështu që nuk ka pengesa reale, kaq ditua them. Dhe nuk ka asnjë gjë që nuk zgjidhet veç asaj që e keni në trurin tuaj si bllokes. Tani vetë e keni në dorë zgjidhjen e çdo problemi, ndaj mos u qaravisni, mos u ankoni, mos asnjë gjë. Zgjidhni gjërat sepse jeni matur mjaftueshëm dhe plus po ju them me garanci të madhe që gjërat i zgjidhni juve vetë. Kjo është dita e hënë për ju. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë, po pra, ju thash, ju fola për ekonomi dhe për financa, apo jo, dhe pjesa më e madhe prej jush, po përballeni me një ngërç ekonomiko-financiar që ka të bëjë më tepër me një pronë ose me një po pronë do thosha më tepër, objekt, të cilin nuk po e shisni dot, nuk po e shfrytëzoni dot, nuk po shitet, nuk po e jepni dot me qira, nuk po shfrytëzoni dot ashtu si doni ju, është kaq e përkohshme sa që nuk e keni iden. Do me thonë, vërtet ju gjeni një situatë të tillë dita e martë, duke pasuar nga dita e hënë, por ajo që ka vjetre është se e keni menduar shfrytëzimin e kësaj prone, vetëm në një mënyrë të caktuar. Nuk keni parë mënyra të tjera, për shumë, nuk keni vënë frymëzimin të punoj. Nuk e di, do e gjeni zgjidhjen, do e gjeni vetë. Thjesht është kur themi, po se kisha menduar përpara këtë gjitha kisha bërë kështu. E kupton? Kështu që do e gjeni të zgjidhjen. Pra, është e përkohshme gjithë kjo situatë që është krijuar, kaq ditë ju them. Tani për sa i përket ditës së Mërkurit,
Dita e mërkurë është dita ku po, kur themu do gjeni zgjidhje, do gjeni zgjidhje. Për pjesë më të madhe prej jush, dita e mërkurë është proces mendor. Vras mendjen të gjej zgjidhje problemeve që kam, shëndetësore, ekonomiko-financiare, të dashurisë, të ekzistencës në vijat të përgjithshme. Dhe besomëni e gjeni si, përmes meditimit. Meditim çfarë do të thotë njerëz? Se ne i kemi vënë sa terma gjërave që janë kaq të thjeshta dhe i bëjmë përditë. Meditimi është vras mendjen. Mendoj, shkëputem nga realiteti, sa herë themi, "Oh, ku po kullot?" Ajo është, ajo kullotja është meditimi. Nëse sido që të jetë përmes meditimit ose sa thua asaj shkëputjes nga realiteti, do arrini të gjeni zgjidhje të cilat do thoni wow, po si nuk e kisha menduar më përpara. Gjithashtu është dita ku pjesave madhe prej jush që keni kaluar probleme të mëdha, sidomos brenda 8 vjeçarit dhe vjeçarit të fundit, kuptoni se po stabilizoheni më në fund, po gjeni drejtimin tuaj në jetë, po gjeni fokusin e ekzistencës tuaj, arsyen pse jeni gjallë. Dhe ju linë një frymëzim aq i madh sa që ndryshon jetën tuaj prej këtej në vazhdim. Fundja kuptoni dhe diçka edhe më të vjetër akoma. Keni vuajtur për ato vite që keni vuajtur sepse keni ndjell vuajtje vetes. Do të thotë, nuk e keni kuptuar se ajo çka pjell mendja bëhet realitet. Dhe e keni parë realitetin për ato çka qen dhe keni pranuar për ato çka është, pa kuptuar se jeni ju vetë që e krijoni atë. Dhe tani po kuptoni pikërisht këtë gjë. Ajo çka shikoni për si jashtëmi nuk është tjetër se reflektimi i asaj çka ndodh së brendshmi. Vetëm se tani jeni më të qetë, jeni më të kthjellët, dini se çfarë kërkoni, keni mësuar nga gabimet e së kaluarës dhe po ecni përpara të fortë. Kjo vlen për çdo lloj fushë të jetës tënde. Puna, shëndeti, mirëqenia ekonomiko-financiare, stabiliteti, psiko-social-fizik, gjitha këto së bashku, e keni marrë kontrolin jetën tuaj, leta themi kash, dhe edhe pse mund të mos jenë shumë të mëdha ato arritjet tuaja, atë rëndësi ka janë tuaja, dhe do bëhen dhe më të mëdha akoma. Rëndësi ka që ajo që ka keni arritur është e juaja, keni arritur me forca tuaja dhe besomëni, nuk keni të ndalur. Se që ta kuptoni pikërisht ditën e mërkurë. Përse i përket ditës së enjte, dita e njëte është dita ku për të gjithë ju që jeni çift ose sa thua jeni ftuar pak me partnerin, partneren, besomeni keni një edhe dhuntim mund ta them, por edhe fat mund ta them që gjërat i zini shumë mirë në dhomën e gjumit. Dhe çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që keni një kimi, keni një afrimitet, keni një dhunti, nuk di si ta them, domethënë keni një fat që përsa ku e keni këtë lloj gjëje, nuk ju ndan nga njëri tjetri, ju bën të pandashëm. Dhe ndoshta është shumë fizike në fillim, mund të duket e kafshorore apo nuk e di, iracionale për pjesën më të madhe prej jush, kështu si po më dëgjoni, por besomëni ndihmon shumë në plan afatgjat. Do të thotë për të gjithë ata që kanë këtë lloj fati, zihen, pajtohen, derisa arrin në fund të kuptojnë që nuk mund të ndahen sepse ka diçka që është mbi ata, që i drejton drejt zgjidhjes së problemit. Dhe zgjidhje problemi ka. Kështu që është pikërisht ajo që a shikoni dhe lexoni këtu poshtë, ajo që ndihmon të bëni paqe me njëri tjetrin, të stabilizoheni, të rikomunikoni, të pajtoheni, për çfarë do lloj gjëje që ka ndodhur dhe do të ndodhi prej këtij në vazhdim, gjithmonë kështu do jetë pajtimi juaj dhe derisa të arrini në atë pikë pasesa sa të kuptoni se kjo ka qenë thjesht një forcë drejtuese drejt zgjidhjes së problemit dhe forcimit të marrëdhënies dhe jo diçka kafshorore siç mund ta konceptoni pjesa më e madhe prej jush në këto gjëra që un po them, nuk ka lidhje me këtë pjesë. Për të gjithë ju pastaj që nuk e keni këtë gjë në jetën tuaj, duket se ju bie në përpjesë një person pikërisht i tillë. Kështu që kur ju fola që parë dhe ju thash që edhe ju që nuk keni pas fat dashuri, duket se do keni, kjo gjë është shumë e rëndësishme për ju, s'mund ta mohoni, ju jetoni përmes kësaj gjëje, duket se do e gjeni. Do e gjeni dhe do më kujtoni. E dini ju që më kujtoni shumë shpesh. Atëre, përsa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku e kapët peshkun, po mos e lëshoni se hajtë gjeni më tjetër pastaj si ky. Tani, kjo mund të interpretohet në dy mënyra. Dita e premte ju jep mundësi fitimi në një çështje që ke prej kaq shumë kohësh keni pritur të fitoni apo të realizohet apo të kapni të peshkun e madh sikur se ju tash vjen përmes mundësive, personave, ëndrave e me radhë me radhë. Tani, nëse ju zaju arroganca e tipit u këtë kam, e arrit apo dalë të shikoj se mos dendon gjë më e mirë, mund të humbisni dhe kështu që ju jepet si mundësi dhe ajo tjetra që po prisni mos të vi kur. Kështu që do ju them vetëm kaq, për çfarë do të gjë vjen jetën tuaj, ditën e premte dhe që keni kohë që po e prisni, kapeni, mos e lëshoni. A nëse më vonë ju paraqitet diçka më e mirë, atëre po, për momentin mos e lini të u iki nga duart, ajo çka ju vjen.
Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita e dashurisë përsëri, ku po kthehen, është me të vërtetë muaj që përsëri kthehen persona nga e kaluara, pajtohemi, nuk ju premtoj s'do ketë kozgjatje, po s'do shtjetë dhe menja të kënaqësinë e ribashkimit, nëse më të themi kështu, por me shumë kujdes për sa i përket të ardhmes, më tepër do thosha favorizojnë ata që janë vetëm për të nisur diçka të re, sesa ata që po e rinisin me një person që e kishin jetën e tyre. Ajo çka është më befasues ja për ju që po prisni dikën në jetën tuaj, është se mund t'ju lidhi jeta me pikërisht atë person që thoshit unë me këtë person kur gjallë në botë në jetë. Edhe ja, keni për ta parë. Dita e shtunës është e tillë. Për sa i përket ditës së diel, dita e diel është dita që duhet të bëni shumë kujdes me personat që keni rreth jush, domos me armiq të vjetër, sepse po ky muaj sjell dhe shumë armiq të vjetër në jetën e secilit prej nesh dhe ju nuk përjashtojeni me sa duket. Kështu që kujdes se keni pësuar dhe të tjera nga këta individ, mos lejoni ta pësoni përsëri, duhet të keni mësuar nga loja që ata bëjnë, nga manovrat e tyre, sigurisht nuk kanë ndryshuar pavarësisht sa kohë ka kaluar, mundoni t'i mbani larg. Mundoni ndoshta edhe veten tuaj, se ndonjëherë nuk është e thënë të jetë armik i jashtë, mund të jetë edhe vetë mendja juaj ose tendencat tuaja ose piksimi që keni për të bërë vetes keq. Kujdes. Kujdes në dia të përgjithshme, mos jepni të thuash shumë informacion për veten tuaj, mos lejoni të tjerë të kenë përparësi në jetën tuaj e kështu me radhë. Kujdes nga mashtrimet, gënjeshtrat edhe të tillë individ, pra që kuptoni shumë qartë se cilët janë. Shëndetje, për shëndetje, shenje shigjetarit, jeni përsëri në Zodiac Oracle, përsëri në parashikimet e javës, por mos të arrim që këtë javë kemi dhe muaj të ri, kemi një muaj të ri i rëndësishëm edhe për ju, jo me ngjarje të vështira, trysnuese, për pjesë më të madhe le të themi, por të paktën vjen me zgjidhje, zgjidhje dhe realizime, të tipit ku jam, çfarë dua, se do shkojmë në këtë jetutje, çfarë mund të bëj më shumë se kaq, Saturni ende ju trysnon, pjesë më të madhe prej jush, Neptuni edhe më shumë akoma juve të 10 ditë të fundit, por që sido që do e gjeni trysnin brenda këtij muaji, por besojmë për gjithë ata që e pranojnë realitetin për atë çka është dhe nuk shikojnë ëndra me sy hapur, çdo gjë është e mundur dhe çdo gjë është e arritshme. Vërtet mund të trysnoheni këta muaj që pasojnë, por them se do arrini të keni suksesin që meritoni. Nëse ju uroj një javë të mbarë, ju uroj edhe një muaj të mbarë, për parashikimet e muajit më gjeni në Zodiac Oracle e dini çdo muaj një ditë muhabet është, aty do shikoni se si qështet. Tani ta filloj me parashikimin e javës duke thënë se po e kaluara kthehet dhe mund t'u asiguroj këtë gjë, jo vetëm për ju, por edhe për të tjerë, thashë ky muaj sjell persona nga e kaluara, sjell prietime të së kaluara, sjell çblokesa, sepse është një muaj që nis me eklips diellor në shenjën e Peshores, mbase nuk është shumë fare ndikuese tek ju, por sidoqoftë të jetë ndikim ka tek secili prej nesh, sepse varet ashendenti, varen dhe shumë gjëra të tjera. Tani sidoqoftë të jetë dita e hënë sjell nostalgji nga e kaluara. Por çfarë lloj nostalgjie ose çfarë lloj të kaluare, çfarë lloj kujtimesh? Ato që kanë të bëjnë me përjetime të forta, ato që ju bën të riteshit, të maturoheshit, të dyshonit jetën tuaj, duket se edhe një herë do përballeni me ndjesi të tilla dhe do kujtoni se ku ishit dhe ku jeni. Dhe do të jetë pikërisht kjo, ajo forca drejtuese e cila ju katapulton prej këtheje në vazhdim në arritje dhe më të mëdha të jetës tuaj. Që nga fëmijëria e deri tani, duket sikur çdo gjë do kaloj kështu rrrrr para syve tuaj, pikërisht për të kuptuar se ato që thash dhe për të shtruar rrugën prej këtheje në vazhdim. Do ta bëni vetë këtë gjë, është një proces shumë i thellë shpirtëror dhe psikologjik, por që them se nuk e di, ju zhbukon jashtë masë shumë, do keni shumë nevojë për këtë pjesë. Do të hapësh shpirtin edhe një herë dhe të mund të vazhdosh përpara. Tani për gjithë ju që këtë gjë mund të arrini përmes një psikologu, mediumi, leksuesish letrash, astrologjie, kristalesh, rekordeve akashiane, reiki, apo ku dëgjoj se çfarë tjetër, do jetë një përjetim që nuk e di, s'do e keni për të haruar prej shumë gjatë në jetën tuaj, por që sido që të jetë ju zhbllokon dhe ju ndihmon të ecni përpara. Ose do kuptoni thjesht që bravo ja dola dhe vet ja dola dhe kështu mund t'ja dal edhe në të ardhmen. Edhe për më shumë akoma. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë sjell mesazhe, shumë komunikim, mesazhe, zgjidhje problemesh, duket sikur një fjalë thoni ju dhe bum, zgjidhja vjen direkt, ose për gjithë ju që po pristit me padurim një aprovim, një dokument, një mesazh, një diçka që ju jep mundësinë të ecni përpara apo të realizoni një ëndrrën tuaj apo, nuk e di, çfarë do të gjë qoftë, që është një kontratë apo një marrëveshje pune apo më çfarë do të gjë qoftë. Duket se mbart atë mesazh që prej shumë kohësh prisni dhe ju jep okay për të vazhduar përpara. Qoftë në bashkëpunime,
punë, do me thonë, dhe bashkëpunime, punë, karjerë, qoftë edhe në jetën personale tuajën. Atëre, përsa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita që çdo gjë është e zgjidhshme, por si zgjidhet? Duket sikur duhet të mbylli një derë që të hapni një derë tjetër. Duhet të jepni fund diçka që të nisni diçka të re. Dhe gjithë kjo mbart brenda vetes së vet një goxha eksperiencë më vete. Ajo çka duhet të kuptoni është se pas kësaj a nuk ka më kthim pas, do të thonë, është ai momenti ku zbulon, kupton, realizon ose të paktën je në vedi të plot për atë çka po ndodh në jetën tënde dhe pasi të kesh marrë vendime të rëndësishme dhe thash mbyllet një derë, por njëkohësisht hapet një derë tjetër, atëherë edhe nuk ka më kthim pas. Aty është krijuar një ardhmë e re, është krijuar një fat i ri, një destin i ri, si them, një karmë e re, e cila të çon në realizime edhe më të mëdha, fat më të madh, sukses më të madh në jetën tënde. Kështu që shumë e bukur kjo gjë. Shumë prej jush ecni drejt asaj që ka përqen fati juaj prej këtij në vazhdim. Zbuloni fatin tuaj, zbuloni të ardhmen tuaj dhe atë çka ka qenë, ishte, është dhe do të jetë, prej këtij në vazhdim në jetën tuaj. Pra, ky proces ka dhe një farë zgjimi, ka një farë realizimi, sikurse thash, ka një farë ndërgjegjësimi të shumë gjërave që kanë ekzistuar dhe ende ekzistojnë në jetën tuaj, por të gjitha këto duhet të do mirëprisni edhe të do shokojeni çik në fillim, në fund të procesit që nis dhe përfundon në po të njëjtën ditë, duket se nis diçka e re e cila nuk ka më kthim pas, por që është aq e bukur saqë do ta flasim dhe në vazhdim. Atëre, për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita që po këtu vjen në diskutim, domethënë parime familjare, vlera familjare, domethënë shumë prej jush mund të ndjeni se arsyeja pse jeni kështu si jeni, të ngjecur në jetën tuaj të paralizuar, në vështirësi për të ecur përpara apo çfarëdo gjë e tillë, vjen si pasojë e trysnisë së madhe të familjes. Domethënë duket se këtu nuk keni, familja nuk ka vepruar pozitivisht, por ka vepruar negativisht, le të themi. Por për pjesën tjetër prej jush, për një pjesë të mirë prej jush, vlen e kundërta. Do të thotë që jeni këta që jeni pikërisht sepse jeni pjesë asaj familje ose atij fisit, si ta thuash. Tani këtu pjesa më e madhe prej jush do i nisen një udhëtimi që ka të bëjë me zbulimin e rrënjëve nga vi, pjesë e cilës, domethënë, familje jam ose ku datojnë rrënjët e mia dhe me radhë gjëra të tilla, dhe për ju që do arrini të kuptoni se ku e keni zanafillën, kjo do të jetë një forcë, nuk e di, me të vërtetë e pa imagjinueshme. Pse? Sepse do japi një mundësi për të zhbllokuar pjesë tuaja të cilat nuk e dinit që ekzistonin. Domethënë ka një impakt shumë të madh psikologjik, po dhe fizik tek ju. Sepse ka të bëjë me gene, ka të bëjë me historik, ka të bëjë me gjëra që nuk i dinit rreth prejardhjes tuaj, dhe aty u zhbllokojnë shumë gjëra, aty marrin kuptim shumë gjëra. Kështu që e tillë është dita e enjte. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku nuk do të kurseni fare në të falurit, dashurin, mbështetje dhe suport, gjithatë që do kenë nevojë për ju. Do kuptoni se të falësh është hyjnore. Pikërisht të gjë keni për të kuptuar dhe se kur fal shërohesh. Vën vjen me një paket kaq të rëndësishme dhuntije dhe statuash edhe shpërblimi. Kështu që duke falur të tjerët, duke ndihmuar të tjerët, duke suportuar të tjerët, duket se domethënë ndihmoni veten tuaj, zhbllokoni veten tuaj, mbështesni veten tuaj, domethënë shëroni veten gjatë këtij procesi. Dhe mund të vijë edhe diçka tjetër, të tipit ndoshta dikë e keni ndihmuar prej shumë kohësh, nuk e ka haruar atë ndihmë që keni ofruar dhe ju akthen tani atë si shpërblim, okay? Edhe kjo vlen. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku nuk e di pse jeni kaq të shqetësuar, nuk e di çfarë do të dalin në shtëpi që do ju shqetësoj paksa, mund të ketë të bëjë me shëndetin tuaj ose shëndetin e një personi të dashur, mund të ketë të bëjë me persona të dashur në vija të përgjithshme, një çështje që nuk po e zgjidhni dot ose nuk po merrni fare drejtimi, sado që të jetë ka përqindje përkohshme, nuk ka për të zgjatur shumë, por është një ditë e tillë që nuk e di pse ju brengos disi. Për sa i përket ditës së diel, dita e diel është ajo që duhet të merrni vendime shumë të rëndësishme lidhje me jetën tuaj, të ardhmen tuaj në përgjithësi. Nuk jeni mirë në ambientin në një vend pune, mbase ndoshta ka momenti ta ndryshoni, mbase një bashkëpunim duhet të ndryshoni bashkëpunëtor, nëse në një marrëdhënie çift nuk po ecën situata, duhet të pranoni
atë çka nuk po ecën dhe të vazhdoni përpara, nuk e di, kjo ju takon juve, është një moment vërtet sa thua, i vështirë për ju sepse nuk është dashje le të merret një vendim i tillë siç është ky, por nga ana tjetër edhe nuk ka se kush të ndihmoj, është diçka kaq personale saqë askush nuk mund të ndërhy. Ktu përcaktohet të ardhmja juaj. Dhe kjo është një rrugë që duhet ta ecni të vetëm. Keq më vjen, por ka për t'ju dalë mirë, ama këtë mbajini mend. Ka për t'ju dalë mirë, më mirë se të qeni tani kështu të ngecur. Mjafton të hidhni hapin dhe çdo gjë do ju eci për mirë, këtë gjë mund t'ua premtoj. Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle, përsëri në parashikimet e javës, por edhe të muajit, duke qenë se kemi muaj të ri këtë javë dhe nis me një eklips diellor në shenjën e Peshores. Për ju e rëndësishme shumë me trysni të mëdha, por janë gjëra që sido që të jetë, janë të menaxhueshme, janë të zgjidhshme, të paktën nëse do të dini të angazhoheni dhe do të dini se si ti zgjidhni. Them se pjesën më madhe prej ju shkeni për t'ia dalë, sido që të jetë. Kështu që nuk më shqetëson ky proces, ju jeni analitik, jeni metodik, keni atë autodisiplinimin, kështu që them se do ja dilni mirë. Por këtu vendosni për të ardhmen, të dashurit e mi, se çfarë do bëhet me çështje familjare, çfarë do bëhet me çështje ekonomiko-financiare, çfarë do bëhet me çështje karriere, statusi e me radhë me radhë. Çfarë qëndron dhe çfarë largohet e keni vetë ju në dorë. Ta kuptoni pikërisht këtë muaj që do zgjasin këto çështje diku te pothuajse një vit afërsisht. Aty le të themi. Tani, themi dhe ju urojmë një javë të mbarë dhe një muaj të mbarë dhe fillojmë. Të parashikimet e javës të muaj do shikojmë gjithë ato që tham që parë. Po, dhe kështu nisë, normal ashtu nisë, sepse me sa duke pjesa me madhe për ju shke, po jetoni në një fluckë sapuni, nuk e di se çfarë po bëni me jetën tuaj, nuk e di se si po e gënjeni mashtroni veten tuaj, nuk e di se si po e bindni veten tuaj që jeni mirë, kur ndërkohë nuk jeni mirë as pak. Dhe fundja, dita e hënë e nesërmja, ju detyron ta shikoni realitetin për atë çka është. Do të thonë, nuk e di, ndoshta këtë keni bërë si mënyrë mbrojtjeje ndaj vetes tuaj, duke u izoluar nga realiteti dhe duke kaluar, dhe nuk para e bëni këtë gjë, po Neptuni, sidomos për ju që keni Neptunin në shenjën tuaj, në Blicjap, do të thonë, kjo gjë, edhe varet se çfarë banese, mund ta keni në karrierë, mund ta keni në ekonomi financa, mund ta keni kudo, mund ta keni, këtu diçka po bëni gabim dhe ju përballë vazhdoni të jeni gabim dhe ditën e hënë po them se po dilni, por të paktën një reflektim mund ta keni. Dhe nëse është ashtu, nëse në një moment, një fraksion sekondi të ju dali para syve ose të kuptoni se diçka po bëni gabim, korrigjoni. Nëse jo, do vuani pasojat dhe kanë për të qenë me të vërtet shumë të rënda, nuk dua t'ju gënjej, ashtu ka për të qenë. Për sa i përket ditës së martë këtu, çfarë do të gjë ka të bëjë me banesë, me familje, me çështje familjare që po zgjidhen, që do zgjidhen, gjejnë zgjidhje, me çështje ekonomiko-financiare që përsëri shqetësojnë familjen që duket se gjejnë zgjidhje, me çështje pronash, çështje shfrytëzimi një prone që keni, shitje blerje, çështje trashëgimie, akturimesh, shpërngulesh, duket se të gjitha këto do i shikoni, nuk po them të gjitha njerëzi, se së varet se cilin sjelli si puna, por që të paktën me të tilla angazhime do të jeni ditën e martë. Gjeni zgjidhje ama, sido që të çfarëdoi problem, nëse ka problem gjen zgjidhje dhe çfarëdoi vendimi që merrni, duket se ju ecën mirë. Por që në diskutime sipër për këtë çështje jeni ditën e martë dhe angazhime të tilla. Për sa i përket ditës së Mërkurë, dita e Mërkurë është një ditë shumë e madhe suksesi. Çfarëdoi premtimi ju bëhet ditën e Mërkurë, çfarë do lloj fjale ju thuhet, çfarë do lloj mbështetje ju jepet, çfarë do lloj gjë ju e nisni vetë, jeni iniciatorët e kësaj gjëje, çfarë do lloj premtimi i masë ju ja bëni vetë vetes tuaj, atëherë besoni ka kozgjatje dhe ju çoni një sukses ose drejt një suksesi shumë të madh. Është një ditë angazhimi të madh që do të thotë këtu mund t'ju bëhet, nuk mund ta përjashtoj mundsinë që të pranoni një propozim fejese, martese, bashkëtese një herë, pikë së pari, një premtim që ju bën dikush për një çështje pune, karriere, duket se do gjej zbatim dhe ja vlen vërtet, por edhe ju me sa duket çfarë do gjësh i premtoni vetes, keni për fjadar, do më thënë është një ditë suksesi i pamasës të paktën, çfarë do gjësh që nis, ka dhe realizim dhe është dhe afat gjatë.
Tani, përsa i përket ditës së enjtë, dita e enjtë është dita ku mbyllni një cikël sigurisht mbyllni. I afërit këtij mbylljes së këtij cikli jeni, që pjesa më e madhe për ju do shikoni pas një muaji, me të drejtën tamam tamam, aty nga data 13 me 19 nëntor, pas të largohet dhe Plutoni nga shenja juaj, e kanë për ju të 10 ditë të fundit të shenjës tuaj, por në përgjithësi le të themi se të gjithë ju pak a shumë jeni në përmbylljen e një cikli 10 vjeçar, ndryshimesh, situatash që ku ishit, dhe ku ju quan, që po do të theshit pas në kohë do thoshit asë që e kisha imaginuar se mund të ndodhin gjyra të tila në jetën time. Dhe ajo që ka dem dhe më te përsi më sim, është se të tjera gjyra kishit kërkuar të realizoni, dhe të tjera gjyra po realizojnë, dhe aty kuptoni se në njëherë rëndësi nuk ka se ku duam ne të shkojmë, rëndësi nuk ka se qëfar duam ne të realizojmë, rëndësi ka se ku fati na qonë, dhe aty ku fati na qonë është me mira për ne. Të gjithë do të keni shumë të qartë ditën e enjte, ashtu si kur të do kuptoni se ditën e enjte për gjitha ta persona që janë larguar, apo ende po largohen nga jeta juaj, apo situata që po përfundojnë, janë drejt përfundimit jetën tuaj, ja krisë këti cikli, dhe do zvëndësohen këto situata këta persona me gjyra më të mira, me mundësi më të mira dhe me suksese më të mëdha. Atëre, përse i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku edhe vetë pavarësisht se shikoj ditën e premte do të jeni shumë të plotësh, do të thosë dua televizor të kishin më të vogël. Nuk kam fuqi, nuk dua, jam apatikore, nuk kam motivacionin me radhë me radhë. Duhet të kuptoni se nëse vetë nuk lëvizni, nuk ka zgjidhje problemi. Do të thonë është një ditë ku vetë i zini gjërat tuaja, vetë duhet të zini gjërat tuaja dhe jeta kështu e ka, me momente, okay? Do me thonë dhe thjesht ka dhe rezik, do me thonë ajo plogështia, ajo apatia, ajo nuk duat të pozicionoja, nuk duat të marrë pjesë, nuk duat të... Nëse është një moment shumë kritik, mund të kushtoj një jetë të tërë, do me thonë në qoftë se du t'jepet mundësia, darësh nga i marrëdhje toksike, po t'i thua jo po dale ta marrë tjetër iniciativën, ngece, që ose jene një marrëdhënje pune, që po të bje tjetër më qavë, ti ri, e duron, iku momenti, humbe. Edhe kështu me radhë, domethënë. Dita e premte është e tillë. Lëvizni ditën e premte, mos mërini ashtu qyl aty në vend. Vazhdojmë me ditën e shtunë. Dita e shtunë, oh, kur më del kjo letër, o zot i madh. Është letra e që ju them ka të bëjë me, ja dal s'u atregoj dhe unë, si gjithmonë u atregoj. Atëre, për sa i përket ditës së shtunë, tani këtu ose dikush largohet nga jeta juaj përfundimisht, domethënë merrni lajmin se dikush diq, por që keni kohë që po e prisni, ose mund të jetë edhe, domethënë e befasishme, nuk do ta mbaj gjatë se më bllokon TikToku. Atëre, ose mund të jetë diçka e befasishme te një personi që nuk e prisit madje dhe ndoshta, por që prap le të themi, le të ju ngushëlloj të paktën me faktin se ky person shpëton. Shpëton nga vuajtje shumë të mëdha, që mbase ishte ose nuk ishte në dieni se i kishte. Pra, kjo është një aspekt. Aspekti tjetër është që nuk e di mbase po kujtoni juve vdekjen e dikujt që ju ka kushtuar shumë, që bashkë me të menduat se humbët dhe ju një pjesë të vetes tuaj, po pikërisht aty ju vjen edhe çlirimi. Të tipit jeta vazhdon, duhet ecë përpara e merra dhe merra. Është dita ku merrni vendime të prera, për sa i përket një marrëdhënie ose një bashkëpunim, të tipit nuk vazhdoj më, nuk bashkëpunoj më, nuk të dua më në jetën time, mbaron aty. Po mbaron ama, do të thënë mbaron njëherë e mirë, se kur ndodhin këto gjëra diku aty nga darka, mbrëmja, le të themi, e ditës së pas ditë javon, e ditës së shtunë, diku aty nga ora 6:30 me 7 pacan, diku aty do me thënë, ju komunikojnë gjëra të tjela, ose ju ja komunikoni të tjerëve vendimet që merrni, në vendim ato që a ju thash. Përse i përket pastaj ditës së diel, dita e diel është dita e diel, do me thënë, është të thuash, mbyll gjitha vuajtjet e mia ditën e shtunë, dhe nuk është të thënë se s'bën të ndodhin fizikisht ato gjëra që u thash, do me thënë se mos më rini edhe më sëmtoni më friksove, tani ju fiksoni dhe pas gjirave që janë të kota të fiksoesh, ova se njësë do vdesi normalisht i ditë. Si do që ti e do me thënë, nuk është e thënë me se zvën të jetë kështu, mund tjetë edhe momenti ku mbyllni vuajtjen, ova. Vdes vuajtja, fiton jeta, ja ku e keni, do me thënë ditën e diel, dita e diel është si diel i vetë, keni mundësi shumë të mira të kaloni kohë me familjen, të jeni të lumtur, të bëni prisni një fëmijë një pikë së pari në jetën tuaj, pasi shtatzanie
të vini në jetë, momenti ku ju komunikohet se do bëheni prindër, momenti për të gëzuar në familjen që keni krijuar, të keni një sukses shumë të madh të rëndësishëm në ekonomi dhe në financa, një investim që keni bërë kohë më përpara, të zhbllokoni një, nuk e di, të zhbllokoni nga një ngërç psikologjik që keni pas prej shumë kohësh, pra të gjeni dritën më në fund, dhe fundja është ajo dita ku le të themi ju a bën Zoti dritë prej andaj në vazhdim, pavarësisht problemeve që keni kaluar. Që me sa duket i mbyllni brenda kësaj jave të parë, ose le të themi që me premtimin se prej këtej ditës së diel e derisa të arrini në gushtin e ardhshëm, duket se do të arrini dhe suksesin maksimal në jetën tuaj. Çfarë do suksesi qoftë ai? Përshëndetje dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle e dashur shenjë e ujorit. Po, si gjithmonë jam këtu si çdo javë për të parë parashikimin e javës për shenjën tuaj që kësaj here na përkon jo thjesht me javë, por na përkon edhe me muaj të ri. Një muaj i ri i cili nis me një eklips në shenjën e peshores, por që për ju është pozitiv, nuk është negativ, kështu që unë do thosha mundohuni ta shqytëzoni në favorin tuaj. Për më shumë sigurisht do mundisht në YouTube Zodiac Oracle në parashikimet e muaj. Për momentin, t'ju uroj muaj të mbarë dhe javë të mbarë, ta nisim se u lodhen. Atëre, po, e pikërisht kështu është, domethënë, dhe kështu ju shkon kjo javë, sepse kur them që eklipsi ju ndikon, për çfarë? Për të bërë atë analizën e ku isha dhe ku jam, çfarë eksperiencash kam fituar ndër vite, çfarë kam arritur ndër vite dhe çfarë kam lënë pa realizuar. Domethënë është ai momenti ku ndani pak ato suksesin, arritjet me ato çka nuk u arritën ende, por që jeni në kohë ende t'i arrini. Në një çështje pune, në një bisedë shumë të rëndësishme me njerëz shumë të rëndësishëm, do të duket se do të bëni përshtypje shumë të mëdha me intelektin, me fjalët që do të thoni, me propozimet që do të bëni ose me zgjidhjen që do të ofroni problemit, dhe të gjithë do t'ju përgëzojnë për mendjen tuaj, okay? Ose çfarë do lloj gjëje quhet maturia, po nuk e di nëse çfarë tjetër. Kështu që po dita e hënë është një ditë e tillë. E para sillën sukses shumë të madh në shoqëri, punë, e kudo do të jepni ju një fan vendim, nuk shumë mendimi apo të jepni vendimin apo të jepni zgjidhjen e situatës, dhe plus në jetën personale ju ndihmon të arrini diçka që ende se keni arritur, edhe pse jeni shumë të kënaqur deri tani me çfarë do gjëje ja keni dalë të keni njëtë. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është dita ku po rrjedhin paratë, rrjedh lumturia, rrjedh fati, rrjedh çfarë do gjë ka të bëjë me fat në përgjithësi. Nuk do i vënë emër, sepse është i përgjithshëm dhe do ju zgjasë goxha, domethënë gjatë gjithë muajit mund të përfitoni, po nuk më duket se është gjithë thjesht brenda muajit, mund të jetë edhe brenda pothuajse gjithë vitit ku çdo ditë duket se ju vjen diçka e re, duket se arrit dhe një sukses i ri, duket se arrini të realizoni dhe një objektivin tuaj të ri. Kështu që prej të martës e në vazhdim, duket se gjërat ju ecin mirë në përditshmërinë tuaj, plus duket se thjesht çështje fati ka për të qenë zgjidhja e një problemi shumë të rëndësishëm ose një çështje shumë të rëndësishme që mbas edhe kishte menduar se nuk do arrijë kur. Dita e martë. Dita e mërkurë është dita që po sigurisht jemi në pra jemi në eklips apo jo, kulmohet eklipsi diellit, dhe çfarë ju bën të kuptoni se boll vuajtët, boll sa thua, shtej momenti ku thua po e iko se tani ngela duke qarë, duke vrarë mendjen, duke vuajtur për çfarë? Për diçka që ka mbaruar, ka përfunduar, nuk vjen më, nuk kthehet më, çfarë do lloj gjë qoftë ajo gjë. Okej, dhe prej andaj në vazhdim e mbyllni aty vuajtjen, do derdhni dhe lotin e fundit. Ama do thoni edhe se më merr të keqen, unë do vazhdoj përpara, do jem shumë lumtur, shumë realizuar, shumë mirë. Dhe ashtu ka dhe për të ndodhur. Pse? Se pas një viti, diku në po të njëjtin moment ku ndodhemi tani, ju, kur të ktheni kokën pas, do thoni, po sa kotja kam futur atere, po sa lumtur dhe bukur jam tani. Kështu që do më kujtoni. Po që po, kështu ka për të qenë dita e mërë kur. Momenti i fundit i vuajtjes, që do qani, apo do vrisni mendjen, apo do vuani për dikë, apo diçka, ka për të qenë dita e mërë kur. Pastaj s'ka më. Dita e e inter shumë prej jush mund të dini dhe të shioni kështu. Me dhënë, për inat të pika-pika, unë do fle me pika-pika. Që është jashtë do me thënë që po, mund të azini dhe kështu, fillimisht, nuk po them se do plotësojni, apo do ndjeni më mirë, por do të që mund të anis një kodë dhe t'ju dali plot, për shumë mund të akoni një person që thoni, do e përdorë që të arroj filan person, nuk po them do përfundoni pikërisht me këtë, por, si do që tjetë, vërtet ka për t'ju ndihmuar në këtë nismën tuaj, sepse
Mos u çuditë edhe nëse ju kthehet në një shok për kok, ose nuk e përjashtojtë mundësinë që po vërtet të bëhet partneri juaj i jashtëm, por po e nisni kot ose partnerja. Po e nisni kot por do ju dali plot. Tani për një pjesë tjetër prej jush që thash jeni lodhur ose ditën e mërkur kuptoni që nuk doni më të jeni në marrëdhënie të tilla thjesht fizike, atëherë mund ta ndani mend dhe thoni jo, prej këtej në vazhdim, unë e di se kush jam, di çfarë potenciali kam, por ama nuk ta çoj dëm me individ të cilët kërkojnë vetëm këtë gjë, ha? Mund të jetë edhe kështu. Varet se si do ju marrë secilin, po që jemi në dy linja, le të themi. Tani përsa i përket ditës së premte, dita e premte, wow, është dita që, shiko, tani pse mos ta themi, tani jeni dhe ju ata të cilët keni kohë me dikë në jetën tuaj dhe mendoni se ka ardhur momenti pasi keni testuar këtë individ ose ky individ është testuar në jetën tuaj me gjëra që keni kaluar bashkë dhe nuk kanë qenë fort të lehta, të kuptoni se e meriton të jetë me ju deri në fund. Kështu që po, për pjesën për një pjesë të mirë prej jush, dita e premte do të thotë ndaj mendjen dhe një marrëdhënie time ne bëj familjare ose e bëj si thuaç, si themi ne, më serioze, a nuk e dispon vjen fjala tani. Sidoqë ti do të them vendosi për diçka të tillë ose mund të jetë dita ku ju bëhet një propozim ose një ofertë shumë e rëndësishme pune, bashkëpunimi, e cila ju çon shumë larg dhe lart njëkohësisht, domethënë shumë sukses. Gjithashtu është dita që mund të zgjidhet në favorin tuaj një çështje ligjore, gjyqësore ose një çështje divorci që del përsëri në favorin tuaj edhe kjo gjë. Për sa i përket pastaj ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku tani kujdes që këtu me shëndetin tuaj ose të personave tuaj të dashur, mund të sëmure një pak, ose mund të sëmure dikush, dhe ju duhet i qëndroni në kokë. Tani këtu mos mendoni të do zjasi shumë, pastaj më thoni, nuk besoj se ka person. Si do mos ju thash për shtator, ju thash që muaj shtator është muaj sëmundjeje, është muaj sëmur. Dhe kështu do pasoj dhe tetori, me thënë të drejtën, ma di tetori dhe nëntori, Nëse, si do që tjetë do me thënë, nuk besoj se ka persona të më thonë që nuk janë sëmur, apo nuk i kanë zënë virozat, apo nuk janë që kemi kaluar të shkretët edhe që apo kalojmë akoma, do me thënë që nuk janë në situatat të tila. Sa nuk e disi ju ka gjetur juve, por në gjoj plot persona lartë e poshë që një dit po, një dit jo, në plot situata janë. E kal, do kaloj, mëse vrisë një mëndja tjesh, do tjeni pak pa qekë, si të thua, ose mbroni shëndetin tuaj, apo të personave jetë tuaj të dashur, ditën e shtunë. Dhe përse e përket ditës së diel, dita e diel është dita ku është ditë shumë e rëndësishme arritjesh njërë, personale dhe profesionale dhe ekonomiko-financiare në përgjithësi. Është ditë ku, sidomos ju qeni në botën e artit, të biznesit, të sipërmarrjes, të modës, të gjërave të tilla, të spektaklit, duke se do të keni një arritje shumë të rëndësishme dhe shumë të mëdha, me një famë e cila egzaltohet, po dhe me fitime, përfitime ekonomiko-financiare të mëdha, po dhe në jetën personale, ju që jeni femra bëni mami, ju që jeni meshkuj bëni babi nga kjo femër që keni jetë, ose e ndani mendjen tash që të përfundoni me këtë femër përfundimisht, ju që jeni meshkuj dhe ju që jeni femra, t'ju bëhet më në fund propozimi i rëndësishëm që ka gjatë po e prisnit. Pra, si do që tjetë është një ditë shumë e rëndësishme, shumë e bukur për gjërat të tila, të cilat edhe besoj do i shioni dhe do toni shushyro zotë më në fund, më ndodhi merë dhe mua mundësia më në fund. Shëndetje, për shëndetje dhe mirë se vini këtu në Zodiac Oracle edhe njëherë si njëherë, si çdo fund javë, për të parë dhe analizuar tiparet e javës për shenjën tuaj, një javë e cila përkon edhe me muaj të ri, po dhe me një eklips të diellit në shenjën e peshores, nuk mund të them se juve ndikon shumë, por juve më tepër do të bëni kujdes pak me Neptunin në shenjën tuaj dhe Saturnin gjithashtu. Ajo çka nuk dini është se brenda këtij muaji krijohet një aspekt shumë i bukur trekëndësh midis jush, Akrepit dhe Gafores, do me thënë do t'jemi një trekëndësh elementër se që quajmë, dhe aty nuk e di varë se ku do ju kapi se cilin, por se varë se ku se cili keni këto shenja apo planet të caktuar në hartën tuaj, por që po përfitime mund të keni dhe ekonomiko-financiare dhe personale dhe në dashuri dhe kudo. Të shohim se si do ju kapi, por që do shikojmë analitikisht në parashikimet e muajit. Në Zodiac Oracle nuk e haroni YouTube. Tani vazhdojmë. Dita e hënë është një ditë ku unë do thosha më mirë nuk keni pse merrni vendime të rëndësishme, nuk është dita e hënë për të marrë vendime të rëndësishme. Flini gjumë më mirë,
meditoni po deshët, me syabur, me symbyllur si të doni ju, rëndësi ka të qartësoni mendimet tuaja ditën e hënë. Të keni të qartë se çfarë kërkoni të arrini prej këtij në vazhdim. Po afron momenti juaj, por duhet të jeni gati, duhet ta keni mendjen e kthjellët, trurin e qartë, objektivat e qarta. Në rregull që të mund të vazhdoni përpara, mundësitë të pafundme, çfarëdo lloj gjëje qoftë, përsa i përket financave, përsa i përket arritjeve, përsa i përket çfarëdo lloj gjëje që doni të arrini. Çështja është ju, çfarë doni realisht të keni jetën tuaj? Si e doni, si e imagjinoni jetën tuaj prej këtij në vazhdim? Dhe përpara se t'ju jepet mundësia që ta keni të qartë pikë së pari në mendjen tuaj. Pra ditën e hënë mos vendosni për gjëra të rëndësishme, mos merrni iniciativa, mos u poziciononi, nuk keni pse, nuk do ju duhet fundja, mirë do ishte thjesht të kthjelloheshit. Kaloheni, përdoreni ditën e hënë për kthjellim mendor. Dhe ndajni mendje se çfarë doni të arrini. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë, asipet fjalë që ka dhe nga ta për jush që kanë investuar gabim dhe ju thash bëni kujdes gushtin sepse do i shikoni gabimet e investimeve të gushtit në shtator. Dhe sigurisht këto reflektohen edhe, jemi edhe fund shtatori apo jo, dhe sigurisht edhe në tetor. Pra tetori me sa duket ju gjen edhe më keq akoma disa prej jush, jo më keq ose ndoshta thjesht jeni duke reflektuar mbi gabimet që keni bërë ende. Shumë prej jush keni gabuar ekonomiko-financiarisht, ju thash, ose shumë prej jush mund të keni gabuar edhe në dashuri apo në ndjenja apo në gjëra të tilla, tani ndjeni bosh. Pra është ndjesia e të qenit bosh, të paralizuar, të varfër shpirtërisht, por edhe ekonomikisht, as i bëhet fjalë, sido që të jetë, më pëlqen pse tani domethënë, si ka mundësi të pëlqen? Sepse kur njeriu arrin poshtë, shumë poshtë, ka mundësinë të mësoj nga gabimet e veta dhe pastaj duke u zeruar arrin ka eksperiencën një herë, pikë së pari ka aleatin më të mirë dhe mund të arrit të bëj gjëra edhe më të mëdha akoma. Do me thënë, nuk e shikoj asë një herë humbjen si humbje, e shikoj gjithmonë si një mundësi për të qënë më lartë individi nga qishte. Ata që ka në mund, në kokë në truë dhe ata që din të mësojnë nga gabimet e tyre, duke të se arrin gjithmonë më lartë. Dhe këtë gjithë po uroj dhe për ju që do të ndjeni kështu, ose të gjeni vetën kështu ditën e martë. Përse i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku një person i cili prisnit prej shumë kohësh të merrte një iniciativë, të vendosej në marrjen e një vendimi të paktën me lidhjen ose tarmen e lidhjes tuaj, duket se e bën këtë gjë, vjen dhe ju komunikon pikërisht atë gjë që po prisnit. Do bashkëtojmë, do jetojmë bashkë, do vish ku jam unë, a nuk e di çka e till. Dhe sidomos nëse ky person ka qenë jashtë shtetit dhe tani vjen brenda shtetit. Dhe ju a komunikon pikërisht këtë gjë. Por sido që të jetë, është një ditë që tashu që favorizon udhëtimet, favorizon nuk po them se bën udhëtimet e largëta, po sido që të jetë, favorizon udhëtimet, ekskursionet, të dalurit, të kthjelluarit të mendjes, të marrit një iniciative shumë të rëndësishme, sidomos për çështje pune, të nisurit të një biznesi ose të një sa thuash aktiviteti, nëse e marrim edhe kështu, ose thjesht për të nisur një diçka të re, një jetë të re, diku. Nuk e di, e tillë gjë është, e keni ju vetë drejtimin e jetës tuaj në duart tuaja, por ju thash, në dashuri vlen ashtu sikur se ju thash, në gjëra praktike pastaj ka ato kuptim që ju sqarova. Tani, përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte, duket se përballeni me personin që ju acaron më tepër, me personin ose persona, të cilët mbase dhe i keni toleruar shumë, sidomos gjatë këtyre viteve të fundit, nuk po them vetëm muajve, po dhe viteve në përgjithësi. Dhe ajo çka thoni është ajo çka gjithmonë e keni menduar dhe besoni se çfarë as u ndjen fare më se çfarë tjetri do të mendoj apo se çfarë tjetri do të veproj. Aq shumë jeni lodhur. Aq shumë keni duruar saqë as doni t'ja vini më fare. Tani u duhet vetëm një këshill, mundoni të mos jeni shumë të ashpër, mundoni të mos jeni aq arrogant saqë tjetrin ta sillni në limitet e veta. Më mirë do të ishte ta komunikoni çfarë do të gjësh keni për të thënë qet, but, bukur, mirë, do të thënë, ndonjëherë ngul tjetrin më mirë dhe më shumë me argumente ose me qetësi se sa kur në zërin edhe qiresh edhe acarohesh. Ajo çka është e rëndësishme është që thjesht atë çka kishit prej shumë kohësh në mendjen tuaj, në zemrën tuaj dhe u bllokonte, do ta gjeni forcën dhe sa thua kurajun ta shprehni. Pra nuk do flisni më me gjysmë fjalësh, por do i thoni tamam ato çka mendoni për tjetrin. Dhe kjo ju zhbllokon, ju jep një forcë që nuk e dinit që e kishit. Me thënë, është gjithë shumë e bukur për ju. Për sa i përket ditës, dhe nuk po themi me se s'bën të jetë, të jeni në marrëdhënie në çifti ta bëni këtë gjë, mund të jetë prori juaj, mund të jetë
mami, babi, që ose të rysnoj shumë, mund tjetë shoqëria, mund tjetë qëfar do gjë, mund tjetë. Qëfar do gjë që ju ka vënë në pozita dhe jenë ndjerë të shqytëzuar, ose të shtypur, ose gjatë të tjela dhe me thënë. E meni kontrolin vetë në duar tuaja, kjo është ideja. Përse i përket ditës së premte, dita e premte është dita kur flasë, ose kjem, në më thënë do njerë që ditëm dhe me vetëm ti me, o sinqerisht. E pra, është dita që hapni sytë më në fund dhe kuptoni se keni qenë në kontrolin e një individi që ka bërë të besoni një realitet që sishte realiteti juaj, pra keni jetuar një realitet që sishte juaj, keni besuar një të vërtet që sishte juaja, pra ju kanë manipuluar, ju kanë shytëzuar, ju kanë trysnuar, ju kanë uzurpuar, çfarë të them, nuk e di, dhe nuk ka të bëj vetëm, ju thash, me të dashurin tuaj, që të trahtoj unë ty, po të dua ta zënë. Ose do bësh ti kështu si them unë, jam xheloz unë, po unë të dua ty. Domethënë nuk janë toksike këto gjëra. Dhe ju më në fund kuptoni që çfarë po thotë ky tani, dalë vllah, tani ky më ka shqetëzuar i bie kaq kohë dhe unë kam besuar gjëra që janë të vërteta. E njëjta gjë në qoftë se jeni fëmijë të një ambienti familjar ku shumë gjëra mund të jenë komponente, domethënë flasim për kështu prindër puritan ose statuash prindër me të vjetrën shumë, ose autoritar shumë, po jo autoritar në kuptimin e mirë të fjalës, autoritar në kuptimin që të ndryth, nuk të lë të vazhdosh përpara, të shkatron jetën, të parimeve që nuk janë tuajat, të një besimi që s'është i juaj, e me radhë, e me radhë. Kjo gjë vlen edhe për shoqërinë, edhe për grupime politiko-shoqërore, fetare, ku dëgjon se ku bëni pjesë ju secili, e për çfarë lloj gjë të tillë, domethënë ku kuptoni se ajo çka ju është shitur si një e vërtet apo një e vërtet absolute, nuk është vetëm se një mashtrim apo një gënjeshtër apo një mënyrë kontrolli nga jush. E japni sytë më në fund, ka që ka rëndësi, do me thënë, që ta kuptoni. Përsa i përket ditës shtun, okay, dita shtun është dita ku më përqen, pse, sepse kushdo ju ka pas borgje duke se u akthen, keni mundësi dhe ju të shpyrin detyrimet tuaja, por si do që të jetë ajo që ka vlen të aman për të thënë, është se dita e shtun sjell të ardhurat të paparashikuara, ande nga se prisnit. Mund të fitoni, nuk e di, mund të gjeni në rrugë, pse jo? Ecni rrugës, jeni 50 për shembull. Ose keni nevojë për ndihmë ekonomiko-financiare, mendonit nuk ka kusht të më ndihmoj, tak del ai financuesi, del ai i cili ju zhbllokon dhe ju ndihmon. Në përgjithësi është ditë ku shtohen të ardhurat, po nuk janë të parashikueshme, domethënë nuk është se i kishit në plan. Gjë e mira ama, sado që të jetë, vijnë këto gjëra. Dhe përsa i përket ditës së diel, dita e diel është dita ku edhe njëherë si njëherë do përballeni me vështirësitë të kaluarës. Çfarë mund të jenë këto? Mund të jenë fjalë që ju trysnojnë, mund të jenë fjalë që ju prekin në shpirt, mund të jenë fjalë që ju aulin vetbesimin, mund të jenë situata që ju aulin vetbesimin, mund të jetë një bllokesë që do të thotë nuk ju ecën situata siç doni ju, nuk po shikoni zgjidhje të një problemi, mund të jetë çfarë do gjë mund të jenë, vështirësi të caktuara, por nuk zgjasin gjatë, do të thonë do zgjasin shumë fare pak, ashtu sikurse vin ashtu edhe zhduken. Për shembull, jam nisur ta zëm, ju marr një shembull tani kot kështu. Po që ta kuptoni se për çfarë kam fjalën. Nis ngrieni bukur e mirë në mëngjes, keni bërë plane për ditën e diel. Vjen tjetri thotë, "Oh, më vjen keq, po nuk mundem, mund tani, më doli punë, do ikja atje, nuk e di se kur kthem." Op, të kujtohet situatat së kaluara, gjithmonë kështu ka ndodhur, kjo mua gjithmonë më lë pas dore. Gjatë ditës kjo gjë mund të zgjidhet. Ai tjetri mund ta mbylli punën shumë më shpejt nga që e mendoni ju, por juve do ju vëri në mendime të tipit nuk mund të vazhdoj kështu, nuk është kjo e ardhmja ime, nuk e dua këtë gjë. Pra ndodh për një arsye, dhe sidomos nëse jeni në një periudhë jetës tuaj ku po mendoni për si vetë dhe si shkon.